Përshëndetje dhe mirëmbroma të gjithëve, mirë se vini si çdo të diel në Fairplay, në radio, televizionin, Ora News. Partizani ruan kreun e klasifikimit edhe pas fitores së sotme përballë luftëtarit të kuqt, po vazhdojnë ecurim pozitive në këtë kampionat dhe tashmë e mbyllin fazën e parë në kryet e tabelës. Po kështu në ecuri pozitive ka vazhduar edhe Skënderbeu, që ka fituar në sfidën e sotme përballë Kamzës, ndërkohë që këto dy skuadra që kryesojnë kampionatin i pret një duel kok më kok javën e ardhshme dhe me sa duket të dyja do të shkojnë me moral të mirë. Kuksi ka bërë detyrën përballë Kastriotit, i cili tashmë do drejtohet nga Stavri Nica pas dorëheqjes së trajnerit Elvis Flori, që është i disati trajner që largohet që në fazën e parë të kampionatit. Do të jetë një nga temat që do të trajtojmë në mbrëmjen e sotme. Kuptohet që nuk do të mungojë dhe analiza për gjitha ndeshjet e kampionatit dhe për Teutën që ka marrë 3 pikë të arta në Laç, një fushë e vështirë për të marrë rezultat pozitiv, po me sa duket skuadra e Shkëmbit po gjen momentin e mirë në këto rezultate që po merr. Do të flasim edhe për prakëndeshjen Flamurtari Tirana, ndeshjen që do të luhet nesër dhe që do të mbyll në një farë mënyrë edhe fazën e parë të Superligës. Kemi parë një kampionat që ka prodhuar shumë, ku detajet kanë spikatur her pas here, ka prodhuar shumë gola, por ajo që bie në sy është mungesa e tifozëve. Edhe në ndeshjen e kryeqytetit sot mes Partizanin dhe Luftëtarit ra në sy mungesa e tifozëve të kuq, të cilët ishin të pranishëm në derbi, madje ne i komplimentuam shumë për prezencën e tyre, por sot çuditërisht e kanë braktisur skuadran. Dhe shohim që në përgjithësi në të gjitha fushat e Superligës ka mungesë të theksuar tifozësh. Kjo vjen edhe nga fakti që një pjesë e skuadrave nuk luajnë në fushat e tyre për shkak të problemeve që ka me stadiumet, një problem që në fakt ndikon jo vetëm në performancat e tyre, por edhe në praninë e tifozëve, një gangren kjo e futbollit, pasi futbolli luhet për publikun dhe publiku duhet të jetë aty për ta ndjekur. Do të ndalemi sot edhe te kategoria e parë e futbollit. Ne shpeshherë këtu në Fairplay trajtojmë javën e kategorisë së parë, që është një javë që në fakt shfaq interes, por ajo që ka ndodhur në Lushnja Bylis do trajtohet gjatë sot në mbrëmjen tonë. Menjëherë po ju prezantoj me të ftuarit, duke nisur nga profesor Abdyl Kuriu, antar i Komitetit Ekzekutiv në Federatën Shqiptare të Futbollit. Profesor, mirëmbrëma, mirë se vjen panelin tonë, është kënaqësi t'ju kemi sot këtu. Faleminderit për ftesën. Ylli Shameti, kapiteni Kuksit, i cili vjen sot me një rezultat pozitiv, por ne duam që ta kemi Kuksin në kryet e tabelës dhe rival për titull. Jemi rival për titull, po aq forca që ka qenë Kuksi këto sezonet e fundit, Shameti? Pa diskutim. Pa diskutim. Pse shikojmë pak të brisht Kuksin? Apo është thjesht koncepti im ky? Po varet nga këndvështrimi. Besoj që edhe rezultatet të japin të drejtë të flasësh në këtë lloj brishtësie, ndoshta, po besoj që në rrugën vazhdim do t'i rikuperojmë disa gjëra, besoj që do jemi atje ku duhet. Nga qendra e mbrojtjes në majën e sulmit, mos do t'jesh më mirë sulmues, Shameti? Po gjithmonë është një kënaqësi e veçantë që mbrojtësat të shënojnë gol, edhe aq më tepër që ndihmojnë ekipin në të tilla momente. Të shpresojmë që të shënojmë sa më shumë, edhe ta ndihmojmë ekipin sa më shumë. Shameti me sa duket ka zgjidhur në të dyja skajet e skuadrës, dhe në sulm dhe në mbrojtje. Suksese Shameti, do të flasim gjatë për Kuksin në mbrëmjen e sotme. Artur Çobani, specialist i njohur futbolli, koordinatori i skuadrës së Lushnjës. Përshëndetje. Nuk je më në atë pozicion. Falenderoj Turi për prezencën këtu sot. Do të diskutojmë bashkë gjatë për çështje që do të ngrëmë në panel. Zoti Bashkim Tufa, analist i njohur sportiv, drejtues në disa media të shkruara ndër vite. Përshëndetje Tufa, mirë se vjen në panelin tonë. Profesor Dr. Artan Shyti, prorektor në Universitetin Marin Barleti, përhershëm në panelin ton të Fairplay, së bashku me specialistin e futbollit, trajnerin e njohur kampion, zotin Ernest Gjoka. Përshëndetje Nesi, mirë se vjen dhe këtë mbrëmje. Do të ndalemi fillimisht në rezultate për të parë edhe një herë për të sjellë në kujtesë ndeshjet e ditës së djeshme dhe të sotme, çfarë ka ndodhur në Superligë në javën e 9 të saj. Ka patur rezultate mjaft interesante. Regjia menjëherë ka bërë me dije për ju. Skënderbeu Kamza 2-0, Partizani Luftëtari 2-1, Kastrioti Kuksi 1-2 dhe Laçi Teuta 0-3. Presim që të luhet edhe ndeshja e fundit e kësaj jave, që është nesër dhe që do të mbyll në një farë mënyrë edhe fazën e parë të kampionatit. Në krye të klasifikimit, shohim klasifikimin më tej. Për skuadra e Partizanit, e cila kryeson kampionatin pas javës së 9, gjithçka nuk ndryshon në krye të tabelës. Partizani është në kuotën e 22 pikëve, Skënderbeu 20, Kuksi dhe Laçi 16, Teuta 14, Flamurtari 11, Tirana 8 pikë. Janë këto dy ndeshje që do të përballen nesër, pra janë në kuotën e 8 ndeshjeve të luajtura në kampionat. Kamza 7, Luftëtari 6 dhe në fund Kastrioti në kuotën e 4 pikëve. Shohim fillimisht kronikën e kryeqytetit. Partizani dhe Luftëtari, çfarë performance kanë bërë këto dy skuadra në ndeshjen e fundit
të paktën të këtyre ndeshjeve që janë luajtur, por bashkangjitur me të dhe fitoren e Skënderbeut brenda me Kamzën. Shohim këto dy materialet dhe menjëherë në diskutimet e para me të ftuarit në studio. Spektakël në Selman Stermasi, në fushë dhe në ajër, të kujt mposhtin luftëtarin me shifra 2-1 dhe janë në kryen epilog të fazës së parë. Dhe këtë fluturim të ekipit tifozët e shoqërojnë simbolikisht me këtë parashut. Djemtë e Skëndergegës arritën fitoren e 5 radhazi në kampionat, duke treguar se forca e grupit është mbi gjithçka. Fillimi flet për vendasit, që në minutën e 14 i afrohen golit me anë të malës. Mes fushorit tentoi portën, por Ruçi pret pa vështirësi. 7 minuta më vonë Partizani fitoi një goditje këndi, nga ku erdhi edhe goli i avantazhit. Pas arkimit nga këndi, Mensa kaloi në avantazh kryeqytetasit, duke tundur rjetën e portierit Ruçi që nuk e zotëroi dot topin. Bluzin protestojnë për një faull në portierit, por arbitri nuk mendon kështu. Goli entuziazmoi tifozët e kuq që 2 minuta më vonë dhurojnë spektakël, këtë herë nga ajri. Mbi stadion fluturon një parashut ku shkruhet Partizani, për të treguar që ekipi po fluturon me rezultate dhe lojë. Edhe pse në disavantazh luftëtari nuk dorëzohet, Milosavljev tentoi portën nga një goditje dënimi, por nuk ka saktësinë e dur. Gjithsesi, bluzinët gjen barazimin në aksionin e radhës. Pas një topi të gjatë, Radovic fitoi duelin me Ibrahimin dhe me qetësi jep një top të shkëlqyer për shkurtajin. Sulmuesi gjuan sakt në cepin e portës së portierit Xhika dhe vendos baraz peshën, me ekipet që shkojnë në barazim në dhomat e zhveshjes. Edhe e dyta nisi me Partizanin më kërkues. Në të 49-ën vendasit pretendojnë për një 11 metrash, por për arbitrin nuk kemi të bëjmë me faull. Gjithsesi, 5 minuta më vonë arbitri dorëzohet dhe akordon penalti për të kuqt, pasi Esat Mala pengohet brenda zonës nga Liçaj. Bruno Telushi merr përsipër 11 metrashin dhe si zakonisht mes fushori gjuan sakt duke i dhënë avantazhin Partizanit. Nëpërsi të besuarit e Gegës kontrollojnë lojën duke mos i lënë shumë hapësira kundërshtarit, që nuk ka një pikë referimi në sulm pas largimit të autorit të golit. Në të 70-ën, Ibrahimi tentoi portën me një gjuete të fortë nga jashtë zonës, por nuk arrinte mposhtë portierin Ruçi. Në këto minuta mungojnë rastet e rrezikshme, teksa në stadium ka hilaritet. Telushi markon të gjithë kundërshtarët fort, por edhe kryesorin, i cili rrëzohet në fushë duke shkaktuar të qeshura. Në minutat e mbetura rastet ishin me pikatore. Përfundimisht të kuqt marrin 3 pikë tepër të rëndësishme me luftëtarin dhe mbyllin fazën e parë në krye me 22 pikë. Skënderbeu bëri detyrë në Korçë duke mposhtur me rezultatin 2-0 Kamzën. Ndeshja ishte e bukur, me raste nga të dyja skuadrat, por me miqt më kërkues, që nuk meritonin të dilnin pa pikë. Sebino Plakush përdoroi një penallti e cila mund të kishte dhënë një rrjedh tjetër ndeshjes. Gjithsesi, Bardh dhe Kuqt u treguan cinik, duke mbyllur me fitore fazën e parë. Vendasit e nisën mjaft mirë ndeshjen duke kaluar në epërsi në aksionin e parë të rrezikshëm. Në minutën e 12 Vangjeli jep një top të gjatë për Otto John, i cili me të djathën poshti portierin Avdyli duke kaluar Skënderbeu në avantazh. Ky ishte goli i tretë për 20 vjeçarin me Bardh dhe Kuqt, ndonse vetëm në 2 ndeshje është aktivizuar titullar. Goli nuk i demoralizoi miq që në aksionin e radhës fituan një 11 metrash, pasi Radas bëri një ndryrje të gabuar ndaj Zisit. Arbitri akordoi penallti dhe Plaku e merr përsipër. Çuditërisht kapiteni gaboi fatalisht, duke e gjuajtur jashtë. Pas këtij momenti Skënderbeu merr frenat e lojës në dorë dhe kërkon golin e qetësisë, por nuk e gjen, pavarësisht disa aksioneve të rrezikshme, duke shkuar në dhomat e zhveshjes në epërsi. Duru e nisi pjesën e dytë me zëvendësime duke aktivizuar Martinenën për Bonanin. Në disavantazh, Kamza mendon më tepër për sulmin dhe i pari që rrezikon në këtë pjesë është Niko Zisi, por mesfushori nuk ka saktësi. Në minutën e 63 Plaku gjendet mirë në hyrje të zonës korçare, por tregohet egoist, duke gjuajtur vetë edhe pse mund të pasonte te shokët e skuadrës. 8 minuta më vonë është sërish Plaku që ka një rast të volitshëm për të tundur rjetën, pas pasimit nga Zisi, por kapiteni nuk arrin të devijojë. Skënderbeu vua në këto minuta ndërsa i mungon rrjedhshmëria në sulm. Në të 77-ën Teqja bën erojin duke bërë 2 pritje të shkëlqyera. Fillimisht portieri ndali Plakun që provoi të shënonte me një kthes, por gardiani korçar reagoi sakt. Topi mbetet në zonë dhe aty provoi Martinena, por Teqja sërish largoi rrezikun duke ruajtur portën të paprekur. Në minutat e mbetura Kamza impenjohet më tepër, por i mungon efikasiteti në sulm.
Në shtesë, kampionët fituan një goditje dënimi të cilën e mori përsipër Devi Bregu. Vlonjati me të djathtën realizoi një gol të shkëlqyer, duke dërguar sferën në trekëndsh, me portierin Avduli që e shoqëroi me sy. Me këtë fitore Bardh dhe Kuq ngjiten në kuotën e 20 pikëve, ndërsa Kamza e shikon veten në zonën e ftohtë në klasifikim. Ku ta gjesh ta fillosh ndeshjen 1-0, ne filluam shumë mirë, por fillon duke gabuar në pasimet e thjeshta. Dhe kjo është një nga gjërat më të këqija në futboll, sepse pasosh gabim kur s'ke as presion as gjë, dhe kjo i dha pak zemër kundërshtarit. Kishte një penalti që për fat mirë tonë nuk e realizuan. Dhe pjesën e dytë, sidomos minutat e fundit, hyn pak presion dhe ndoshta Kamza meritonte më shumë. Realisht pësuam një gol që në fillim një gol shumë të lehtë, do të thoja unë, për këto nivele. Jam pjesërisht i kënaqur nga të gjithë futbollistët, nga ajo çka mundohen t'i japin, por normalisht si çdo ekip tjetër kemi edhe ne problemet tona. Një nga problemet që po na shtohet tani është pësimi i golave shumë lehtë. Rikthehemi në studio pasi kemi parë dhe dy materialet e para. Ju kujtoj që mund të dërgoni komentet dhe mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook Fairplay nga Enkeleida Zeko, por mund të shkruani dhe në oranews.tv, mund të dërgoni komentet dhe mendime në lidhje me temat që do të ngrëm sot në panel. Çdo gjë publikohet live mbrëmjen e sotme ashtu si çdo të diel në Fairplay. Komentet tuaja janë të rëndësishme, duam që të merrni pjesë në diskutimin tonë. Gazetari Zoti Kuriu tha në kronikën e tij që Partizani po fluturon shumë lart. Vërtet po fluturon lart? Nuk është ndonjë diferencë e madhe, po ndoshta nga këto vitet e fundit Partizani ka bërë një diferencë në këtë kampionat, apo jo? Sigurisht që Partizani vazhdon rezultate pozitive dhe nuk fluturon lart, por është natyrshëm aty ku meriton. Unë do të thoja që Partizani ka disa vite që është në vendin e pozicionit 2-3 dhe tani është në vendin e parë, prap edhe kjo nuk tregon që fluturon. Ajo që më bjen përshtypje tek Partizani është që tifozët e shumë që ajo ka mungojnë në shkallët e stadiumit, edhe pse ato kësa herë nuk kanë justifikim për nivelin e lojrave, sepse Partizani luan mirë, fiton dhe është në krye të klasifikimit. Gjithsesi, ndryshe nga herët e tjera, Partizani shoh një skuadër të konsoliduar, është e organizuar, administron mirë lojën dhe rezultate. Është një skuadër pragmatiste që luan për fitore dhe fiton. Çfarë do të vlerësojë sot e roli tek skuadra e Partizanit? Shënon, merr atë që do, edhe pse disa momente ndoshta vlen për të diskutuar çështja e Moviolës, që sot kërkojnë ndjes për mungesën e Jankut, por ta diskutojmë këtu në panel një Moviol të hapur. Të bëri përshtypje diçka tek Partizani sot dhe ai ishte një Partizan perfekt? Shiko, në kampionat nuk ka rëndësi të jesh perfekt. Në kampionat dhe në garë ka rëndësi të marrin pikët. Dhe Partizani po e bën shumë mirë këtë. Partizani është duke treguar nga java në javë që po bën një skuadër e mirë, një skuadër pragmatiste, një skuadër që ditë sillet në fushë dhe kur shënon gol dhe kur pëson gol. Pikërisht kur pëson. Ky është Chelsea që ndoshta ka diferencën ndonjëherë. Dhe sot përsëri arriti që ta kapte situatën dhe në momenti që kundërshtari barazoi, edhe pse kundërshtari nuk po bëri në ta vende Partizani shumë herë në pozicion të vështirë. Por në atë rast të vetëm që pati e vuri në vështirësi dhe barazoi ndeshjen. Partizani dhe pjesën e dytë pastaj bëri përsëri një lojë të kujdesshme, më bën përshtypje shumë qetësia që kanë lojtarët, siguria që kanë ke lojë atyre, nuk paragabojnë shumë dhe në momente të shumë të veçanta edhe kur kundërshtari, që normal që në futboll dhe kundërshtari do ta marrë disa herë situatën në dorë, ato dinë të ruajnë qetësinë, dinë të jenë në ekuilibër të mirë taktik dhe sidomos në fazën mbrojtje, por dhe duke dalë me një shpejtësi shumë të madhe dhe me lojtar shumë të mirë që kanë tashmë që po gjejnë njëri tjetrin gati dhe me sy mbyllur, aq shumë po koordinohen. Kështu që Partizani është një ekip që nuk ka nevojë të bëjë një spektakël të madh, edhe sot duke parë edhe kundërshtarin që kisha përballë, bëri atë ndeshjen e saj, nxori atë golat që donte, mposhti kundërshtarin Gjirokastrin dhe vazhdon të jetë qetë. Unë mendoj që një nga provimet që ka Partizani për treguar këtë që ka treguar deri tashmë. Çështja e fluturimit më saktë. Jo, nuk ka çështje fluturimit. Thjesht e thash në mënyrë figurative. Po bën një kampionat shumë mirë, por ka një provim këtë javë. Nëse edhe këtë javë do arrin ta thyj kundërshtarin, atëherë do t'i japin një goditje shumë të madhe të gjithë skuadrave që duan të jenë për kampion si vetë. Nëse shumë prej nesh e kanë konsideruar edhe si formalitet një sfidë mes Partizanit dhe luftëtarit, ajo që më bëri përshtypje tufa tek deklarata e Skëndergegës ishte fakti i ndryshimeve në janar,
Të bëri përshtypje edhe ty kjo gjë, që do të bëjnë ndryshimet në janar, klubi do ma aprovoj, do të kemi të njëjtën ide. Pse duhet të flasësh tani për ndryshimet në janar dhe a ka vërtet Partizani nevojë për ndryshime? Çdo skuadër ka nevojë për ndryshime. Dhe unë mendoj që ta bëjmë atë Partizanin e madh që të fluturojë me të vërtetë, sepse aktualisht është thënë në mënyrë figurative. Patjetër në mënyrë figurative, duke marrë shkase edhe nga balona me simbolet e Partizanit. Partizani meriton komplimentet më të mira, të paktën për këto 9 javë. Është një skuadër që është rritur shumë nga ana psikologjike më tepër. Dhe merita është e trajnerit Gega, i cili ka gjetur atë Chelsea që i ka bërë këta futbollistë të besojnë shumë tek vetja. Është një skuadër që lufton për 90 minuta. Është nga vetëm skuadër. Dhe si pasojë i kësaj lufte, ata tani kanë krijuar atë vetbesimin e vet, lojtarët, duket vetja shumë të mëdhej, sikur po fluturojnë me të vërtet dhe kanë arritur rezultatet. Sepse po ti marrësh një nga një këto lojtarë, edhe ti krahasoj me tjerë, nuk janë lojtarë që fluturojnë. Nuk janë ato emra të mëdhenj ndoshta që mund të bëjnë diferencën. Ka bërë grupi dhe i ka bindur këto lojtarë që duke luftuar. Ky është Chelsea i suksesit Partizanit deri tani. Që të fluturojnë, natyrisht duhet prit janari, bëhet ajo mercato, që sepse në të vërtetë. Po pse duhet besuar ka shumë te kjo mercato e janarit? Çfarë mrekullisht do bëj kjo mercato për Partizanin? Sepse unë s'dua të hy nesit në pjesë, sepse është ana teknike. Por Partizani nuk ka një sulmues race, do të thosha, që atë lojtarin që e zgjidh vet fatin e lojës. Partizani luan grup. Pra ky grup, këto ingranazhe që janë, njëri të mos funksionojë mirë Partizani, nuk arrin rezultate. Partizani për mendimin tim, paktën deri këto 9 javë, paktën për këtë fazë parë, sepse ky kampionat është shumë më vështirë, sepse ka 4 faza dhe varet se sa do ta mbash, domethënë do mbash këtë ritëm. Por Partizani ka 2 shtylla që po cimenton suksesin deri tashmë. Shtylla parë është ardha e Gegës dhe politika e re që ktheu klubi në drejtim të skuadrës. Dhe shtylla e dytë është ajo që e tha dhe bashkimi vetbesimi. Në sport është gjëja më e rëndësishme është përgatitia psikologjike e një skuadre, se si do ta bësh ti këtë skuadër të besoj ke suksesi. Po duhet 3 shtylla që të mbështetesh fort. Duhet 3 pika për të mbështetur fort. Një nga pikat besoj duhet të jetë elementi në skuadër. Ka nevojë për element në skuadër konkretisht? Po sigurisht që çdo skuadër mund të ketë nevojë. Unë mendoj që Partizani ka një skuadër shumë mirë sot, por që do më shumë cilësi. Me sa duket klubi po e shikon që do më shumë cilësi dhe ndoshta në janar mund ta gjetë cilësinë, por dhe mund mos ta gjetë, nuk do të thotë që janari, po erdhi janari mund të gjesh lojtar. Pika më e dobët e markatos është gjithmonë janari, sepse nuk mundet ndoshta mund të kesh fat, por mund edhe dështosh markato. Okej, si e shikon Çobani situatën tek Partizani, lëvizjet që po bëhen, por edhe performancën kjo skuadër ka të paktën në fazën e parë të kampionatit. Paraforcit me drejt, domethënë komplimentuam Partizanin. Edhe unë do të thosha këtë do t'i vjehemi Partizani Gegës, sepse sinqerisht domethënë për mendimin tim merita kryesore e këtij Partizani është trajneri Gega. Ai ka krijuar ka bërë një skuadër të konsoliduar. Nëse ne do të shikojmë nga fillimi i kampionatit deri tash, Partizani nuk ka lëvizur në modulin e lojës, nuk ka lëvizur ke vendosja e futbollistëve që ka, dhe kjo atyre u ka dhënë siguri nga ndeshja në ndeshje. Po të shikosh edhe gjatë zhvillimit të ndeshjes, edhe ndryrjet që bën trajneri, paka shumë dijen se kush do të dali, kush do hyjë e tjera me. Domethënë, unë them që trajneri ka pasur një ide të qartë që në fillim, domethënë se si do të luajë Partizani. Dhe prandaj Partizani është në këtë pikë. Piles, po të shikojmë në anën tjetër, Partizani nuk pëson gol, edhe golin që ka pësuar sot, jo se ishte gabim vendosje, pavarësisht se 2 mbrojtësit shkuan në kornën që u gjuajt, por përsëri lojtarët ishin boll mrapa, po vetëm ishte një gabim i atij mbrojtësit djathtë Qereshkiti, se 3-1 ishin ata, një lojtar i gjiroka. Domethënë Partizani nuk la hapësira. Partizani ka të qarta detyrat, mendoj unë, domethënë, se ne si trajner, po detyrat që Gega u ka vendosur atyre, që ja u thot atyre, që ja u dikton atyre ndoshta në çdo seancë stërvitore apo dhe në ndeshje, janë të përcaktuara. Partizani nuk la hapësira, Partizani organizohet, Partizani është pragmatist, domethënë, po megjithatë shënon. Kështu që prandaj them që është një meritë e padiskutueshme e Gegës për ardhjen e Partizanit deri këtu. Qyti më thuaj të veçantën çfarë ke vlerësuar në këtë javë dhe dua të prekim pak bashkë ndoshta çështjen e tifozëve një pikë nevralgjike që ty të shqetëson her pas here dhe gjithmonë e ke evidentuar këtu në studio. Po
Kam përshtypjen që një pjesë e mirë rezultateve ishin të tenit parashikueshme. Partizani me Luftarin, kishte shumë të prioritet fiton me Partizani, aty ishte Skënderbeu me Kamzën. Ajo që ishte e veçantë ishte fitoria e Teutës ndaj Laçit. Laçi ishte humbi e parë në këtë çerek kampionat dhe natyrisht nga mënyra si u zhvillua me një lojtar më pak. Unë besoj edhe sepse nuk luante në Laç edhe një Laç që nuk është jashtë habitatit vetë, është më i thyshëm. Megjithatë, përsëris nga ato rezultatet e papritura, ishte kjo megjithëse si thua, mënyra se si lehtësia me cilën fitoi, sepse normalisht edhe Teuta është ekip që mund të pretendonte, siç pretendoi që ta fitonte ndeshjen siç e fitoi. Kështu kjo më duket mua se ishte e veçanta e këtyre ndeshjeve deri tani, ndërsa dhe marrësh kas për të thënë që natyrisht e veçantë në planin pozitiv për mua ky çerek kampionati ka treguar futboll cilësor. Unë besoj që është futboll më i mirë se vjet, nuk ka shumë raste ndoshta, por është shumë dinamik, është shumë agresiv. Jemi duke ecur përpara në drejtim të cilësisë futbollit më sa mund ta gjykoj. Më pëlqen që sidoqoftë, pavarësisht se janë kontribues tuajt, nuk janë, domethënë kontribuesit kryesorë, pra kemi futbollistë shqiptarë që janë pjesë e ekipeve dhe japin kontributin në këtë kampionat. Megjithëse edhe unë jam dakord që nuk u lejua që të shkonin 5 lojtarë të huaj, siç ishte kërkesa e klubeve, sepse besoj se mjaft janë edhe aq, edhe në një farë mënyrë po të mendojmë që 4 janë të huaj, pastaj plus edhe kosovarët apo shqiptarët e Maqedonisë që quhen edhe ata, domethënë, por nuk janë produkt i futbollit shqiptar, do ta bënin kampionatin shqiptar për mua të humbiste atë, si thua, vlerën që unë mendoj që ka, që është një fidanishte, fjala e përsëritur shpesh, e futbollistëve të ri shqiptarë dhe do të shndrojë pastaj në një vend parkimi i futbollistëve të huaj të cilët vinë këtu për të mbyllur karrierën ose vinë këtu për të marrë aq para sa munden për cilësinë që kanë. Kështu që në këtë kontekst kam përshtypjen që më pëlqen ky çerek kampionat dhe më pëlqen fakti e përsëris që ka plot lojtarë shqiptar të ri që janë duke u afirmuar. Pastaj pjesa negative ngjelet fakti që një pjesë e mirë e klubeve vazhdojnë të luajnë jashtë fushave të tyre. Dhe pastaj ajo që ju thatë me drejtë që është një, për mua është shumë problem. 50 tifozë në Elbasan Arena ishte të mërshme tek Laçi Teuta, ishte një stadium që ofron të gjitha kushtet për të ndjekur një takim interesant i javës kampionatit, Kuksi jashtë, tani Laçi jashtë, Kruja jashtë. Më duket se edhe Durrësi do të fillojë një rekonstruksion të tapetit të stadiumit, edhe Durrësi do të jetë jashtë. Okej, ndikon mungesa e të qenurit në shtëpi për tifozët. Po kaq pak tifoz nuk ka përjetuar ndonjëherë kampionatin. Patjetër, janë të lidhura bashkë, domethënë. Ma bidem sepse ka cilësi. Nuk jam eksperti që duhet marrë në konsiderat shumë për këtë që them, por më pëlqen ritmi. Unë që jam i sporteve të shpejta, më pëlqen që ka ritëm, ka agresivitet, por nuk ka tifoz që ta vlerësojnë. Sepse është kush është arsye, duhet analizuar. Nuk bëhet as me intuit, as me opinione. Duhet parë pse nuk vinë tifozët, jo tifozët, pse nuk vinë spektatorët, se tifozët ndoshta domethënë fjala nuk janë ata që vinë në stadium sport dashësit, ata që duan të ndjekin kampionatin, ata njerëz, ja pikërisht ka njerëz që shkruajnë këtu në Facebook dhe japin mendimin e tyre, pse nuk janë në stadium për të parë një ndeshje futbolli. Nëse themi se stadiumi nuk ka kushtet e duhura, unë kam përshtypjen që kjo fazë ka qenë fazë që s'ka pasur reshje, s'ka qenë ftohtë dhe njeriu mund të shkojë në stadium për të kaluar 90 minuta të këndshme për të parë një aktivitet sportiv. E përsëris, ne konstatojmë faktin dhe për mua fakti është shqetësues, por nga ana tjetër duhet të analizuar e duhet studiuar se pse ndodh kjo, kush janë arsyet, duhen pyetur, duhen testuar. Mund të ketë shumë element, por që të jemi serioz, duhet të kemi, si thua, faktet bazuar në analiza serioze se pse ndodh kjo. Dhe çfarë masash duhen marrë që tifozët ose spektatorët ose ndeshjet që e kampionatit tonë, Superligës, të jenë me të vërtet festa sportive. Unë nuk besoj, ose të paktën nuk më pëlqen ideja që kampionati bëhet për të zgjerë kampionin. Kjo është pjesa si thua, është pjesa teknike, pjesa rezultative, objektivat e klubit. Unë besoj që kampionati i futbollit dhe gjithë kampionatet e tjera të sporteve që bëhen në Shqipëri, bëhen për të pasuruar jetën sportive, jetën kulturën, pra,
si thua anën festive, anën e arktimit të njerëzve, dhe nëse kjo nuk ndodh, atëherë kampionati, futbolli, basketbolli, voleybolli, gjitha sportet tona kanë humbur një komponent shumë të rëndësishëm, që është ai të qenit element arktimi. Ka rëndësi se luajnë futbollistët, ka rëndësi se një klub merr pikët, ka rëndësi se një tjetër, domethënë, këto janë pjesa teknike shumë e rëndësishme. Po nuk u bashkua me pjesën arktuse, me pjesën promovuese, me pjesën e kohës që kalojnë njerëzit, familje, fëmijë, trit, dhe unë besoj që duhet ndalur në këtë. Nuk o them se është negativ, ose është një problem, ose është pasojë një apo tjetër, duhet ndalur dhe duhet tentuar të rekuperohet. Duhet të ndalen gjatë të gjithë komponentët, të gjithë aktorët, të gjithë që marrin pjesë, ajo është negative mos që nga tifozëve në stadium, po edhe ka një sër komponentësh, nuk është vetëm këto që tha tani, se mund të themi që cilësia është rritur, po tifozët nuk shkojnë. Po mund t'jenë dhe biletat. Po unë them më kryesorit, pak të përmendimin tim, është se skuadrat nuk janë më të qytetit sot. Shamet ne kemi këtu. Kuksi nuk e di se ku qytetarët e Kuksit, se ku stërvitet Kuksi, ku shkon Kuksi, si do vej nesër, kush është stërvitur, si janë... Do më thënë, sot skuadrat janë larguar nga qyteti. Përveç dhe asaj tjetërës që sot shumë skuadra nuk po luajnë në për stadiumet e tyre. Është kjo shumë e rëndësishme për një skuadër futbollit tani. Tifozi do të jetë gjithmonë pranë. Ne jemi të sferës akademike dhe unë jam totalisht dakord që mund të jenë gjitha këto arsyet, po na duhet të kemi një studim, të kemi një analizë, Federacia Shqiptare e Futbollit ka kaq mundësi të pajtojë agjenci të specializuara që ta bëjnë një analizë, tonë kush janë, pyeten njerëzit, bëhet anketim, bëhet vlerësim, shkohet edhe merren intervista në kuptimin shkencor, jo në kuptimin sportiv dhe arrihet në konkluzion. Kaq përqind janë sepse bileta është e shtrenjtë, kaq përqind janë sepse nuk e identifikojnë me qytetin e tyre. Okej, te kombëtarja është nxjerrë si justifikim. Sot reklama më e madhe është për transmetimin e ndeshjeve në televizion, edhe kaq nuk për sa i përket tifozëve, po e themi. Po gjithë bota i transmeton ndeshjet në televizion. Domethënë, jo vetëm tek ne. Tek ne është një problem kompleks, unë bashkohem me zotin Shyti. Janë gjitha nga pak, edhe ne nuk e dim dhe që themi kemi këtë dhe hajde ta rregullojmë. Vetëm ka një problem. Të rikthemi shumë pak mbrapa. Derbin e fitoi, për mua e fitoi media. Ishte media ajo që e bëri që stadiumi St. Mastermasi të mbushet. Pra unë mendoj që në një farë mënyrë një komponent është ky. Media duhet të jetë më e ndjeshme për të afruar njerëzit, sepse është e vërtetë ajo që futbolli jon ka një lloj rritje. Ka një lloj progresi. Më duket bashkim se më duket se futboll dhe sport ka më shumë në media se sa në terren. Po është çfarë të bëj media më shumë për këtë kampionat që kemi? Ka shumë emisione sa bëhen, më tepër çfarë? Unë do thosha që tashmë tifozët unë do i ndasha 3 kategori për shembull. Tifoz stadiumi, tifoz televizori dhe tifoz Facebooku. Paktën po të shikosh rrjetet sociale, Facebooku aty janë të gjithë aktiv, aty të gjithë ndjekin sportin. Puna është që në stadium nuk shkon njeri. Është për të ardhur keq ajo që thatë ju, për shembull, në Elbasan 20 vet. Natyrisht luante Laçi me Teutën. Shpenzime ishin natyrisht, edhe kjo ndikon, por çështja ne akoma na ka humbur ajo kultura për të shkuar dhe për të argëtuar në stadium. Ky është problemi më i madh. Nuk e di. A kërkohet federata ka kërkuar apo shikoni ju si një shqetësim dhe një si mangësi të kampionatit, ta themi kështu, mungesën e tifozërisë? Për te federatës do t'jepsha disa fakte që unë i kam pa sot. Për shembull, kam pa momente nga derbi Vardari dhe Shkëndija Tetovës. 2 skuadrat qendrore, stadiumi Bosh. Kam pa disa momente nga futbolli kroat për shkak të lojtarit tonë ekipit kombëtar Uzuni, luante Lokomotiva Zagreb dhe Hajduku Splitit, stadiumi ishte Bosh. Pra kjo është një fenomen ballkanik që tifozët shkojnë stadium vetëm kur ka derbi. Pra Zvezda Partizani, Partizani Tirana, Dinamo Zagreb dhe Hajduku. Partizani Skënderbeu, këto përplasjet e rëndësishme të kampionatit. Pra, jam dakord me Tanin që kjo ka nevojë për një studim. Të shih kështu a priori nuk mund themi, sepse edhe që thot Turi është e drejtë që qofse një skuadër nuk ka lojtar venalit, do të thotë ka shkëput. Jo vetëm lojtar, nuk rinë qytetin e saj, nuk stërvitet, nuk bën. Studimet i bëjmë ne. Problemi është
Ti zbatojmë. Po të shi qështë... Studime bëjmë shumë, po... Kush shumë, kush? Kush është arsye pëse s'vim? Të gjitha kemi opinione, s'kemi studim. Kemi opinione. Duhet harxuar dy para dhe duhet dhe më analizoj pse. Po bëjmë një pyetje shumë thjeshtë. Në X qytet, kur luan skuadra, ku ka një shpallje që luan të uta bje fjala? Ose Elbasani, ka shumë nëse neve, kur i drejtojmë pyetje, marrim vesh që alternativat pse nuk shkojnë stadion, sepse nuk kanë informacion, sepse është e shtrejtë. Dhe na del që përqindja më e madhe është sepse s'ka informacion, hajde themi, atë që u bë për derbin, të bëhet për gjitha. Nëse duhet gjymojmë gazetën për të marrë vesh se kur janë ndeshjet, sepse ndeshjet ndryshojnë e njerëzit kanë. Nëse qëllon që një ndeshje e rëndësishme bëhet hënën kur njerëzit janë punë të hënën në 10 të ndeshje. Ka plot element që duhen parë. E rëndësishme është që ta vëmë në tryezë si shqetësim, sepse unë besoj që është. Ti rrit cilësinë dhe ty nuk të përgjigjet, si thua ai klienti, sepse klienti është ai, ti ke ofruar një produkt, ai duhet ta blejë në sensin që duhet vi aty, duhet gjetur pse dhe pastaj merren masat. Pra nëse është bileta, thuhet okej, heqim biletën. Nëse është domethënë ambienti, aq kemi mundësi. Këto stadiume kemi dhe themi s'kemi ç'bëjmë. Domethënë, nëse ne s'kemi një, si thua, shkak, nuk mund të vlerësojmë pasojën saktë. Megjithatë, unë e përsëris, për te atyre objektiviteteve që ka, që edhe qarë kur nuk s'kam asnjë problem, e mirë kuptoj. Unë besoj që nëse fokusohemi, si fokusohet një derbi, nëse ne e promovojmë, nëse ne gjejmë një argument për të shikuar se kjo është ndeshje kështu, unë besoj që njerëzit bëhen kurioz dhe shkojnë. Besoj se kanë të gjitha hapësirën, por duhet shpenzuar kohë, duhet energji, dhe pse jo dhe financim, është një projekt që mund bëhet fare kollaj me ndërmjet federatës dhe klubeve, për të gjetur rrugët për të sjellë njerëzit në stadium. Ka plot mënyra për të sjellë, ka plot incentiva për të sjellë, po shikosh për shembull, ne sot po shikoj Interi me Milan, thoshte aty do që ata fëmijët 9-18 vjeç që kanë biletën 2 euro. Ishte diçka e tillë. Pra, unë nuk di që të ketë një projekt të përgjithshëm që thuhet si t'ja bëjmë, pse t'i sjellim njerëzit në stadium, atëherë po të qesë vjen njëri merr domethënë bashkëshortë ose të fejuar ose një shoqe merr pa lekë. Po të punojmë me gjimnazët, me gjimnazët. Po, pikërisht, nëse shkohet në gjimnaz do të thotë hajdeni sepse keni fest, do sjellim një këngëtar. Tash nuk hym këtu për ty në teknikalitete. Besoj se ka mundësi. Ajo që duhet të na shqetësoj është fakti që po mësohemi me stadiumet bosh. Dhe me këtë nuk duhet të mësojmë. E vërtet. Nuk duhet të mësojmë, është një shqetësim i kampionatit, është një shqetësim i futbollit. Do të vazhdojmë të flasim për çështje të rëndësishme në Fairplay pas publicitetit. Jemi në Fairplay, po diskutojmë për kampionatin, vazhdojmë të flasim për Partizani luftëtarin, ndeshjen e mbrëmjes së sotme që shpalli fitues skuadrën e kryeqytetit. Do të ndalemi te disa momente pikante që janë evidentuar edhe nga gazetari ynë Xhebollari në lidhje me këtë takim dhe disa raste të cilat vlen për të diskutuar në panel. Shohim momentin e parë, me panelin do të diskutojmë dhe do të trajtojmë këtë rast. Bëhet fjalë për golin e parë të skuadrës Partizanit, është nëse është gol i rregullt apo jo, ka një pretendim këtu për një faull apo jo? Ka një pretendim për faull të bardhit ndaj portierit. Mu më duket më shumë sikur e ka kërku portieri faullën. Po, s'ka kërcyer. Nuk e ka, duket sikur bardhi se ka shtyr. Po ta shikojmë me kujdes. Kontakt ka, po ai nuk e ka shtyr dhe mua shumë duket. Kontakti është, ai në kërkim topit, po ky portieri vallai. Portieri më tepër është pozicionu keq vetë. Nëse portieri nuk duhet prekur, ajo është atëre teori kote. Atëre kjo është prekje e portierit. Kjo prekje ka sjellë që portieri është si gjithë lojtarët tjerë. Po flas që nëse ka një, nëse rregulloria thotë që kur portieri kërcen nuk duhet ta prekësh, në këtë rast ai e ka prekur, i ka humbur equilibrin. Momentin nga kornja dhe pastaj vetëm prit. Jo këtë tjetra. Po, ka një dorë të majtë, ja shikoj. Ja mua aty, aq ishte. Ka një dorë të majtë që e ka shtyrë këtu, po mirë, e let e rënd,
Nëse rregulloria thot ju s'duhet ta prekësh, aq e ka prekur. Për mua portieri është rrëzum mrapsh vetë, ai mund ta kapë topin. Ai s'kishte këmbë të faull. Përpara vetes nuk ka këmbë. Për mua është faull, po më bëhet qef që në fund i dha një faull pro Partizanit se do të regon që Partizani si vjetë dali kampion me çfarë. Shiko, tani e lidh gjithmonë domethënë që arbitri tash është bërë me Partizanin. Jo, në këtë rast, po nuk o them se u bë me Partizan. Në këtë rast tash po flasim për një portier i kërcen. Mua nuk më duket faull. Sulmusi nuk e ka mundje këtë top, e ka mundje të shkojë për plasën e portierit dhe mua më duket se duhet të thash. Nëse po të ishte këtu, mua më duket portieri. Po të ishte Janku, ka vepruar gabim. Një portier nuk mund dalë ashtu. Mirë, po flas për bën shumë për mua, portieri ka shumë idenë që duan faull. Aq më tepër që Abardhi është një lojtar, jo me një staturë që të frikshme. Nuk është ylli, për shembull. Se ylli është trup madh. Portieri ka kërcyer. Dhe po të kishte qenë ylli e kishte bë gol me kokë, se ai portieri s'ka kërcyer ato ka hiç. Jo të kishte kërcyer. Portieri ka kërcyer. Ta shikosh lartësinë e durëve të portierit është se ai ka frek pak, por to në momentin që e ka gjykuar në arbitri i ka të dyja mundësit. E ndajmë që po ta kishte dhënë faull, nuk ishte gabim. Nuk ishte gabim. Normalisht. Dhe themi domun që është ato momentet që janë diskutueshme, ai tash arbitri aty është ka 100 sekondë kohë për ta vlerësuar, nuk është se do më bënde mu, po si do qoftë. Mirë, shohim rastin e dytë se bëhet fjalë për një pretendim për 11 metrësh të skuadrës luftëtarit. Regjia e servir me njerë, kjo është ka një prekje në dorë, por është afër, është shumë afër. Nuk është me ku ta çon dorën. Por është mbrëmë dha për Napolin, ja kaq afër ishte. Ore po det e jep, se edhe nuk po normalisht nuk është penalti. Është thënë që nëse ka dhënë. Po që biles ata kanë dhe varin dhe e lan penalti. Pa diskutim mënyra se si ai ka. Jo, më fal. Domethënë vari mbrëm pa penalti për atë Napoli. Ka që distanca. Nuk është dora e hapur, po është në bryl. Unë të ka ndërmjet. Kemi parë dhe penaltit të tilla në kampionat kombëtar. Jo, po këto me var. Jemi dakord kemi parë që nuk e dha. Kjo për penalti. Nuk ka gabuar që se dha. I është dhënë Kuksit në favor se i kam të dy përballë, një penalti krosim andej dhe e kapi në këtë pozicion, kështu e ka kapur dikush. Kështu i donë është normale që prandaj futbolli. Edhe kjo edhe mund të jemi edhe mund të mos jemi. Ashtu siç nuk normalisht para dy javësh ka bërë që se ka dhënë. Më kanë thënë që kujtohet ajo se duket se ka qenë me të udhën. Nuk është në rastin e penaltit sepse mbrojtësi por mua është penalti, unë nuk e di. Edhe unë marr atë i kampionatit italian që ka dhe varin. Mësuar që duhet të jetë pozicion natyral. Në pozicion natyral nuk është edhe var gabohet. Duhet të jetë poshtë shtrirë që po gabuar në var dhe është mbrojtësi. Ata e pandin në var. Sepse pozicioni nuk është se dora është e hapur. Pozicioni është kështu, i ka rënë në bryl. Bryli është mbrapa. Jo, nuk është mbrapa, është këtu bryli, është paralel me trupin. Jo, është mbrapa, po të mos ishte bryli... Jo, është pak mbrapa bryli, s'është paralel me... Bryli nëse vendosi me kënd fikse... O mira, ajo mund mos jetë karton, se s'ka vullnet, po penalti është. Është pa vullnetshme. Po pa vullnetshme, dakor, s'jep kartoni, po penalti është. Prekje me dorë brenda zonës bashkimit, topi shkon drejt portës. Jo çdo prekje me dorë është penalti. Ju nuk thot penalti për atë që e kapi portierin. Edhe sigur ta preki portierin sulmuesi apo kundërshtari atje në zonë, është faull. Pa diskutim, të vi kush të doj. Çdo arbitër në atë rrezën ai është mbret portieri. Pa diskutim, nëse ti shkon portierit dhe edhe me të prekur një çik i zhvendos ekuilibrin dhe është faull. Ju thoni që është penalti dhe thoni për këtë që është penalti, nuk e di. Jo, penalti për mua është penalti. Ajo është normale, pa diskutim, po thjesht. Tani, ajo dora ka pengu topin të shkojnë në destinacion. Ka prish drejtimin. Tani, shumë drejtim. Pyetja ime është, penalti apo jo? Është shumë afër. Topi po shkon në drejtim portës Partizanit. Është shumë afër. Po ç'është interpretimi? Ajo e ka pengu. Topi me shku në destinacion. Ku ta çoj dorën? Ai nuk është asistrim, asgjë është pozicion natyral, më mbrojtës. Dorën ta gjej ta çoj kudet. Problemi është se ka pengu topin me shku para portës. Ka pasur... Që arbitri është ai që vendos. Shiko, ka pasur dy momente... Përderisa mungoj Jangu do të thonë të dyshueshme. Atëherë, të parën e ka dhënë pro Partizanit, këtë e ka dhënë pro luftarit. Dhe një farë mënyrë nuk vlen teoria kompensimit, por në këtë rast të themi... Ka gabuar dy herë atëherë. Nëse gabuar në parë, gabuar. Për mua s'ka gabuar në asnjë rast. Nëse themi ishte faull ajo aty dhe kjo është
Shojmë edhe rastin tjetër, bëhet fjalë për 11 metra. Kjo është penalti klasike. Është gabimi i madh i mbrojtësit. Ky është 11 metra. Sepse lojtari ka marrë komplet kohën mbrojtësit. Liça i ka... Bryli ngritur, bile mund tjetë edhe për të ndërna, sepse bryli ngritur është në fytyrë të... Duket ja dha karton. Është karton. Nuk e dje ka dhe karton. Nuk i dha karton se i kishte dhënë një karton më përpara. Liça ishte i ka patur edhe këtu një farë kompensimit vogël. Çë rëndësi ka? Dilte me të kujtje, normalisht. Po dilte çfarë problem ka? Okej, ky është 11 metrësh e klasik, nuk ka vend ndoshta për diskutim. Këto ishin rastet që kishin përzgjedhur nga Partizani luftëtari. Shkojmë në kampin tjetër, aty ku rivali Partizanit javën e ardhshme Skënderbeu ka marrë një fitore të rëndësishme, të pastër përballë Kamzës. Shpesh po diskutohet, zoti Kuriu, që është më ai Skënderbeu i vitit kaluar, është një Skënderbeu tjetër. Megjithatë është një Skënderbeu që po bën mirë në këtë kampionat, po ndihet deri tani një rival i denj. Sigurisht që ai Skënderbeu i viteve të kaluar nuk është, sepse janë rinovuar lojtarët. Rezultatet janë pozitive, Skënderbeu është në krye të klasifikimit me merit. Sigurisht që Skënderbeu është po ai. Luan po të njëjtën fushë, ka ndryshuar trajnerin, ka ndryshuar lojtarët, por që nga pikpamja tekniko-taktike dhe fizike, trajneri sot është ankuar sepse skuadra nuk ka qenë në nivelin e duhur. Edhe me atë që ka ne kena parë, sot, sidomos pjesën e dytë, ka qenë një përsi e skuadrës Kamzës, ka luajtur shumë mirë nga krahët, e ka dominuar lojën, por gjithsesi nuk arriti të konkludojë. Kështu që unë do të thojë që Skënderbeu është një skuadër për të pasur kujdes nga rivalet, pra nga Kuksi dhe nga Partizani. Sigurisht që nuk është Skënderbeu që luajti në Kupat e Europës vjet, në grupet e Patjetër, jo Skënderbeu që dominon, megjithatë është ky trekëndshi i kampionatit Partizan Skënderbeu Kukës që gjithmonë ka një rivalitet mes kësaj trioje të bukur të kampionatit dhe nga ato presim shumë. Si e shikon këtë vit përballjen? Janë këto tre skuadra që përballjen tuaj me këto dy skuadra. Tonin e kampionateve këtyre kampionateve të fundit. Për shkak të atyre që kanë në fushë. Pa diskutime si vjet do jenë të treja, besoj, po pa hequr edhe 2-3 skuadra që do jenë aty afër. Pastaj fundi kampionatit do të vendosi se kush do jetë aty në krye. Ndeshjet janë të vështira, kampionati do jetë shumë i fortë, i vështirë, pa diskutim do të vlerësuar të gjitha ndeshjet, se s'ka ndeshje të lehta. Sot mund të fitosh brenda ose jashtë lehtësisht, po mund të mbasësh po ashtu dhe në të njëjtën kohë me një skuadër që pa diskutim që mund të quhet si niveli më i dobët se yti. Vazhdo të mbetet pikë dobët Skënderbeu, le të themi kështu, Shameti, se keni rivalizuar shumë këto vitet e fundit me të. Po pikë dobët, nuk shikoj pikë të dobët të Skënderbeu në momentin që ka pikët. Figurativ, që e keni më shumë në rreth nga skuadrat e tjera. Tani, sa më shumë skuadra që rivalizojnë kampionat, aq më i bukur është, pa diskutim. Edhe Kuksi me Skënderbeun ato të quajmë në thonjza klasiket kanë qenë gjithmonë shumë të bukura, sepse kanë qenë gjithmonë rivalitet i madh për titullin kampion. Shpresojmë që të jenë gjithmonë kështu të vazhdim, se kjo është në të mirët e sportit, po pa diskutim me Partizanin kemi bërë ndeshje shumë mira dhe me ekipe të tjera, kështu që nuk është se veçojnë nga të tjerat. Okej. Çfarë po ndodh te Kamza? Më duket një përçarje brenda llojit, Tufa si e shikon dyzimin qari veç, mziu veç, skuadra nuk po fiton. Shiko, janë probleme që kanë ndodhur këto dhe zakonisht këto skuadrat janë hibrid, do thonja bashki, sponsor, për herë kanë probleme, mos marrëveshje. Kjo po ndikon të skuadra, po thjesht skuadra, po ndikon kjo gjë? Pa dyshim që ka ndikim. Sot, për shembull, mu duk një Kamës simpatike dhe merdi shumë keq që doli e mundur. Dhe po të dëgjosh që unë mund 2-0, thu. Po që ka ndodhur. Por në fakt në loja ishte që mund të ishte shumë kollaj barazim mund dilte ndeshje. Dhe merdi keq që Kamza nuk arriti të marri qoftë edhe një pikë. Duke ju referuar pak historisë më mbrapa, Kamza ka qenë ajo skuadra e parë e cila brenda Korç ka arritur të barazojë me Skënderbeun. Pra ka qenë ajo skuadra që e ka thyer atë mitin e Skënderbeut. Pastaj, dhe tani për fatin e keq, Kamza është futur në ato ujrat e turbullta, ku nuk duhet mendoj për atë që ka tha trajneri, Duro,
Por duhet mendoj... Duro tha presim mziu në stadium, tha, nuk... Duhet mendoj një herë për mbijetesën. Për Kupat e Europës, për atë premtimin e madh. Atë kisha ide, duhet mendoj për mbijetesën, sepse duke ju referuar kamzës të edicionit kaluar, ishte një kamës që e cilësuam gjithë hirushja e kampionatit, sepse Befas grumulloj shumë pikë. Sot, kamza po rrezikon... Ku ndryshon kamza e vjetshme nga kamza e si vjetshme? Ajo ishte me mziun, kjo është pa mziun? Nuk ka lidhje më tepër. S'ka lidhje? Unë them që ka disa lojtarë më cilësor. Ka disa që kanë lëvizur. Kamza e vjetshme ishte diçka më e kujdesme në grumullimin e pikëve, më pragmatiste, sepse një skuadër e vogël, po themi, nëse fazën e parë dhe fazën e dytë merr maksimumin e mundshëm, atëhere faza e 3 e 4 është gati relaks. Rrezikoi kamza deri në çastin e fundit për rëndje nga kategoria, po. Më thënë ishte një kamz me 2 fytyra vjet. Pikërisht sepse doli ajo prishja e këtij lloj hibridi, mziu, qarri, u prisën krerët dhe kjo ndikoi tek skuadra. Ishte mos gaboj në janar filluan grindjet. Po mziu ka qenë një nga aktorët që e kam mbështetur kamzën deri javën e fundit. Filluan mungesat e pagave dhe nga janari në fazën e 3 e 4 kamza pati probleme, aq sa që në fund fare luftoi për mbijetesë ngar me vllaznin, Shkodër, shpëtoi. Ka nevojë kamza për bashkinë atëherë. Shiko, nuk është çështje kamza nevojë. Problemi skuadrave tona është, skuadra tona nuk mundi maj kur një njeri vetëm. Ata që flasin dhe pretendojnë kështu, pa dyshim mashtrojnë. Nuk mund ta maj një person, një skuadër, pa patur një grup donatorësh. Për ta mbajtur, në qoftë se duam të bëjmë skuadër, duam të bëjmë klube. Në të kundër do vazhdojmë të kështu. Jo japim lekët sot, nuk i japim nesër. Ne të mos shkojmë larg, se kemi dhe kuriun këtu. Unë nuk e di, ajo është mbledhja zyra e zgjidhjeve të konflikteve, mos gaboj. Nuk e di, javë për javë mbledhet, del nga një filani ka për të marrë kaq lek, filani ka për të marrë kaq lek. Nuk e di se kuptoj pra. Kjo është si pasojë e saj që ne vazhdojmë atë. Unë thot. Problemet me financat në kampionat, kuptohet që janë shpesher shqetësuese, por... Ky biznesmen i madh në Shqipëri, që hidh ka për qef dhe për pasion e tij ndaj futbollit, hidh ka 1 miliard lek. Kush mund ta bëj këtë? Vetëm një çmendur ose një mashtrues. Unë nuk e besoj se ka të çmendur, nuk ka as mashtrues, dhe prandaj kemi gjithë një kështu. Prandaj ndodhin dhe këto probleme. Okej, mirë, qëndrojmë të disa raste që kemi përzgjedhur tek ndeshja me Skënderbeut dhe Kamzës, ndoshta regjia do të ndihmojë me rastin e parë, nuk e di, gazetari ynë i ka gati ato, i shikojmë me një herë. Ndërkohë, vazhdojmë diskutimin këtu, Skënderbeu ku e kish problemin që këto janë rastet e përzgjedhura. Ky është momenti i parë. Ky dha penalti këtu, gjyqtari ka gabuar. Sepse ndërhyrja është jashtë. Faul jashtë zonë. Faul jashtë zonë. Faulli pas ka qenë jashtë zonë. I dukshëm bilës. Gjyqtari Rada se ndëshkoi me karton dhe dha 11 metrash të pa drejt, ndërkohë që Liçaj i dha penalti dhe nuk i dha karton. Okej, vazhdojmë me rastin tjetër. Ky ishte ai. Po karton verdh pse? Së është asë lojtari i fundit? Si ishte drejtim portës? Po pra, po i kanë anash. Shu e ka vlerësu? Nuk e di nëse ka rast tjetër, megjithatë nëse ka regjia e publikon vetë, nuk kemi rast tjetër. Atëherë Skënderbeu çfarë bëri keq në këtë ndeshje? Pse nuk shkëlqeu Skënderbeu? Unë mendoj që... Po them në një përballje të tillë, apo kërkoj që të ruante energjitë? Jo, unë mendoj që Skënderbeu nuk rriti atë ekuilibrin gjatë gjithë lojës. Kishte momente që bëri mirë dhe kishte momente që
ishte i shpërqendruar si skuadër, la hapësira shumë kundërshtarit, por dhe për merit të Kamzës. Dhe mendoj që Skënderbeu po mos ketë këtë lloj stabiliteti si skuadër, unë mendoj që nuk do ketë gjithmonë fati siç e pati sot. Sepse për hir të vërtetës Kamza sot nuk pati fat, sepse nëse Sabino do kishte shënuar gol atë penallti, luaja do kishte ndryshuar, ose dhe rastet që patin në vazhdim. Dhe ishte moment që Skënderbeu u zvoglu shumë dhe i la terren të jashtëzakonshëm kundërshtarit. Kështu që mendoj që Skënderbeu ka disa ndeshje që i bën shumë mira, por brenda ndeshjes ka disa luhatje, janë disa situata të ndryshme, janë disa situata që bën mirë, janë disa situata që i mungon ekuilibri si skuadër, janë disa situata që skuadra i lën shumë hapësira, ka her pas here edhe në këtë ndeshje kishte humbi agresivitetin, domethënë janë disa komponent lojë që po nuk i majte fort dhe po nuk i zhvillove her pas here gjatë gjithë pjesëve të lojës, sepse sigurisht nuk mund të luash dot nga minuta e parë deri në minutën 90 me të njëjtin ritëm. Patjetër. Por çështja e cilësish, kjo më intereson ta di. Cilësi brenda ka, nuk është se s'ka. Problemi është që nuk e di, po ndoshta duhet me ditë brenda grupit se si është situata, se ne nga jashtë e gjykojmë vetëm çfarë shohim, por që të gjykosh skuadër duhet dish se çfarë bëhet gjatë gjithë javës, se çfarë prodhohet gjatë gjithë javës, çfarë kanë pas ato probleme gjatë gjithë javës, sepse edhe këto janë shumë të rëndësishme, është si puna Kamzës. Kamza nuk është e qetë sepse nuk ka cilësi Kamza me këtë grup lojtarë që ka. Po ka problemet atë që sapo diskutuam. Dhe këto probleme kalojnë pastaj kalojnë të gjitha në fushë, kalojnë ke rezultati. Dhe duke humbur një ndeshje, duke humbur dy ndeshje, duke hyrë në një vorbull që nuk ke i qetë më dhe pikët pastaj kushtojnë shumë në fazat e tjera. Okej, mirë, do të shkojmë në publicitet me njërë më pas, shohim dy takimet e tjera, Kastrioti Kuksi dhe Laçi Teuta, pas publicitetit. Një ndeshje shumë dramatike dhe emocionuese u luajt në stadiumin Redi Maloku të Fshkrujës. Kuksi ka arritur fitoj me përmbysje përballë Kastriotit me rezultatin 1-2, në një takim ku situatat ndryshonin nga porta në port. Sfida e filloi pozitivisht për ekipin kuksian, të cilët e shikojnë më shumë portën e kundërshtarit. Shameti në fillim takimit kroson në zonë për sulmuesin Reginaldo, i cili godet me kokë, por topi shkon mbi traun e portës. Në minutën e 15 Kuksi ka një mundësi shumë të mirë, sërish me sulmuesin Reginaldo, i cili gjendet i vetëm përballë portierit, por nuk arrin dot ta çojë topin në rrjet. Në minutën e 21 Kastrioti gjen golin e parë. Braziliani Roger merr një top bukur nga bardhi dhe i vetëm në zonë e çon topin lehtësisht në rrjet. 1-0 për Kastriotin dhe kur shënon. Për ironi të fatit, futbollisti është i uazuar nga Kuksi pikërisht te Kastrioti. Roger godet skuadrën e Kuksit. Pjesa e parë mbyllet me rezultatin 1-0 në favor të grutanëve. Në përsëritje 45 minutave, kuksianët janë më të vendosur për të marrë gjithçka nga ky takim, por në minutën e 53 gabojnë me anë të portierit Frashëri. Golkiperi kuksian humbet në top dhe bardhi përfiton 11 metrash për Kuksin. Futbollisti Roger merr por gabon nga pika 11 metrashit, teksa godet, gjuajtja e tij është pritur nga portieri Frashëri, i cili në një farë mënyre rikuperon gabimin e bërë. Por ligji i pashkruar i futbollit thotë nëse nuk shënon, do të pësosh. Dhe kështu ndodhi. Në minutën e 55 Kuksi vendos ekuilibrin në fushë, 1-1. Është kapiteni Shameti pasi gjuajtje me kokë brenda zonës bën kthesën e madhe për kuksianët. Por në minutën e 82 kuksianët arrin të shënojnë edhe një herë tjetër, këtë radhë me brazilianin Melo, 1-2 për Kuksin. Në minutat në vazhdim, djemtë e trajnerit Cungu administrojnë rezultatin. Për pos përpjekjes së dy skuadrave, asgjë nuk ndryshon. Kuksi merr 3 pikë shumë të vlefshme në një takim për zemrat forta, ndërkohë nga ana tjetër Kastrioti humb një mundësi të mirë për të marrë diçka nga kjo ndeshje. Dhe jam shumë i zgënjur për mënyrën se si ka shku loja. Ishte një ndeshje, po them me bindet plot në ndeshjet më të mira të Kastriotit të këtij sezoni. Dhe pjesën e parë morëm atë çfarë deshëm, kaluam në avantazh, pastaj patëm mundësi ta dyfishonim rezultatin, kundërshtari nuk puna vetëm në vështirësi dhe ishte më e lehtë për ne. Gjithsesi fati ky ishte, nuk shënuame, psuam një gol nga një standarde e cila ishte komplet e evitueshme, ndërsa unë si Elvis them se unë do mbyll këtu bashkëpunimin me Kastriotin, duhet të ndryshojmë diçka, ishte ndeshja fundit e fazës. Na voni në vështirësi në pjesën e parë Kastrioti, pasi ishin më agresiv, më luftarak në përgjithësi si ekip dhe në veçanti në mezin e fushë, gjatë cilën e vujt më shumë në pjesën e parë. Dhe në pjesën e dytë mundohemi të ndryshojmë diçka me një individ caktuar, u treguam edhe na pak më agresiv në markim dhe në luftën për topat, sidomos topat e dytë në mezin e fushë.
Dhe si rezultati kësaj më që erdhi edhe kthimi i rezultatit, por nuk duhet në investu, apo nuk duhet mos theksu, nëse mund të thamë kështu, edhe falenderimi dhe karakteri për ekipin në përgjithësi. Teuta arriti një fitore të rëndësishme për balë Laçit me shifrat 0-3, në një takim që u luajt në stadiumin Elbasan Arena. Ndeshja filloi në mënyrën më të keqe të mundshme për ekipin e Laçit, që në minutën e 3 humb futbollistin Xhixha për një ndërhyrje të rëndë. Gjyqtari Elbasana Senea Jorgji nuk e fali duke e detyruar futbollistin e Laçit të shkojë në dhomët e zhveshjes. Megjithëse në inferioritet numerik, Shtubina gjen një mundësi të mirë për të qenë në zonë, por nuk koordinohet si duhet, edhe topi shkon jashtë. Në minutën e 17, Teuta luan bukur, krosimi mirë nga e Majta dhe koordinimi përkryer i Galenezit Latif, i cili e çon topin në rrjet, 0-1 për djemt e detit. Pa u shuar ende gëzimi i golit, 5 minuta më pas, Progri dyfishon shifrat për Teutën, duke shënuar edhe golin e sigurisë. Krosimi ishte i dur nga e djatha dhe me sfushori gjeti kohën e topit, duke përfunduar pozitivisht një aksion të ekipit. Sa po kalon gjysma e orës, Laçi ka një mundësi të mirë për të ngushtuar rezultatin. Futbollisti Najdenov godet nga i goditje dënimi, topi shkon në shtyll dhe në duart e portierit Hidi. Çfarë pati për të? Me shifrat 0-2 përfundon pjesa e parë. Në përsëritje 45 minutave të dy trajnerët respektiv bëjnë ndryshimet e tyre. Për Laçin është larguar Jonuzi dhe në vend të tij është Hadroj, ndërkohë nga ana tjetër trajneri Shkëmbi ka larguar futbollistin Dreca dhe në vend të tij ka futur Gjorgjevskin. Në harkun e këtyre minutave, Teuta administron më mirë lojën, por gjen dhe golin e tretë. Sërish goli është importuar nga Afrika, pikërisht nga sulmuesi Latif. 3-0 për Teutën dhe duket se kjo ndeshje është mbyllur. Në minutët në vazhdim nuk ka ndryshim shifrash. Teuta blendi Shkëmbit merr 3 pikë të arta, ndërkohë Laçi Artan Mergjyshit takon humbjen e parë. Kam thënë që këtë sezon nuk do të merren fare me gjyqtarët, sepse kudo që shkoj unë në drejtim gjyqtarët do të kenë kundër. Duke qenë një disavantazh prej 2 golash dhe një lojtari më shumë që në minutën e parë, kundërshtari kishte më të lehtë për ta menaxhuar dhe në pjesën e dytë ne nuk patëm më forca, energji dhe nuk patëm më besim për të bërë diçka ndryshe. Megjithëse u munduam të bëjmë dhe lëvizje nga stoli, por nuk na rezultuan me sukses. Kemi arritur një fitore kundër një kundërshtari shumë të fortë, që deri tani nuk ka pas asnjë humbje. Nuk diskutohet na bën të ndjehemi mirë, por duhet vazhdojmë të punojmë, të jemi me kërnë në tokë, sepse futbolli është i çuditshëm, ku shumë shpejt mund të jesh lart dhe shumë shpejt mund të shkosh poshtë. Kjo është kryesorja që duhet kemi vazhdimsi. Rikthehemi në studio, do të flasim tani për Kuksin, për skuadrën kuksiane që ka marrë një fitore të rëndësishme përballë Kastriotit. Si ishte skuadra, si shkoi kjo ndeshje dhe e kishit parashikuar të tillë Shameti? Duke ditur që çdo ndeshje është shumë e vështirë dhe ashtu e kishim përgatitur edhe këtë ndeshje me Kastriotin. Problem pa diskutim që është edhe fushat ku luajmë, se është tjetër gjë kur stërvitesh gjatë gjithë javës në sintetik, edhe pastaj detyrohesh të lozësh në barë natyral. Është një minus për ne, pa diskutim që nuk e nisëm mirë ndeshjen duke pësuar atë gol, që mund të shmangesh. Gjithsesi, gjëra që ndodhin, e rëndësishme është që në fund morëm 3 pikët, e përmbysëm rezultatin. Kemi bërë ndeshje shumë herë më të mira në ndeshjet në vazhdim, por s'kemi marrë pikët, siç kemi qenë me Partizanin apo edhe me Koshën. Por kishte ardhur një moment që duheshin pikët, ato pikë i morëm, pavarësisht kundërshtarit, tani jemi pak më të qetë. Është një test kur pëson në fillim dhe pastaj rikuperon për... Shiko, mos pësosh është akoma më mirë, pa diskutim që krijon një lloj sigurie, por edhe që pëson edhe shënon 2 pastaj është akoma më mirë. Do thotë që skuadra ka forcë, gjen energji brenda ndeshjes, edhe e kthen atë rezultatin në favor të vet. Pa diskutim që nuk duhet të ndodhi gjithmonë kështu, sepse është shpenzim shumë i madh energjish. Duhet të jemi më cinik edhe në pjesën e pësimit të golave. Kemi pësuar shumë gola, me thënë drejtën, por në javët në vazhdim duhet të punojmë te kjo pjesë, sepse si rezultati i lojës që kemi zhvilluar, besoj që nuk ecën paralelisht me pikët që kemi marrë deri më tani. Që nga javë e parë dhe në javën e 9. Kam dëgjuar shpeshherë trajnerin Cungu që të ketë kritika edhe pas fitoreve, përgjithsisht. Si e shikoni këtë moment dhe sa e rëndësishme është kjo analizë e Cungut për ju? Çdo trajner ka filozofinë e vet të punuarit,
edhe të analizuar gjërat si para dhe edhe pas ndeshjes, pa diskutim, edhe është gjë personale e tij. E rëndësishme është që neve si ekip dhe si lojtar të gjitha idetë e tij, edhe ato që punojmë gjatë gjithë javës, të implementojmë gjatë ndeshjes edhe të japim maksimumin pa diskutim, se të gjithë jemi për një qëllim që të marrim atë rezultatin edhe të përmbushim objektivat që na vendos klubi. Kështu që nuk është se ka një distancë midis trajnerit dhe lojtarëve. Thatë ju pak më parë që keni pësuar shumë gola, a e ka vëndu një qikë në presion në repartin e mbrojtjes kjo gjë? Shiko, kur pësohet nuk është vetëm për repartin e mbrojtjes, edhe kur shënohet nuk është vetëm për repartin e sulmit. Shënojmë apo pësojmë gjithë si skuadër, u mbasim apo fitojmë, kështu duhet parë. Ti ndjen presion në të dy krahët tani, sepse dhe po shënon, dhe ke presionin që ylli pse nuk shënove. Jo, mundojmë të kompensoj pak. Dhe kur pëson ylli kujdes. Pa diskutim, shiko, nëse mbrojmë gjithë si skuadër është me thjesht, për gjithë edhe për mbrojtjen, me qenë se është reparti i fundit edhe për portierin. Nëse shënojmë të gjithë bashkë dhe nuk fokusohemi dhe nuk varemi vetëm nga një sulmues, është akoma me thjesht edhe për të shkuar drejt rrugës së golit, edhe drejt fitores, sepse në një moment caktuar një individ nuk mund të jetë mirë, dhe nëse të tjerët janë për ta mbushur atë moment jo të tij, atëherë është akoma më mirë për ekipin. Kështu që gabimet pa diskutim që duhen të rikuperohen sa më shpejt, ato gabime që ndoshta duhet të zgjateshin në kohë gjatë gjithë kampionatit, ne i kemi bërë shumë shpejt, kështu që nga ky moment në vazhdim ne nuk duhet të bëjmë gabime, sepse më mbrapa do krijon diferenca shumë mëdha. Pse nuk fitoni dot me të mëdhat? Kuksi e ka patur specifik që ka fituar me të mëdhat. Në këtë kampionat e shikoj pak mangësi. Problemi se vetëm nuk fitojmë, se duhet diskutuar edhe mënyrën se si ka shkuar ndeshja. Për shembull me Skënderbeun ne kemi bërë një ndeshje pjesën e parë për Skënderbeun dhe një ndeshje pjesën e dytë që ne kemi mbyllur në mesfushën e tyre dhe nuk kemi pasur 2-3 raste, por nuk kemi shfrytzuar. Po ashtu me Partizanin kemi bërë një ndeshje që nuk diskutohesh fare, ta humbisnim. Me një rast sporadik që ishte fajon edhe ja falëm ne, ishte Partizani mori 3 pikshin. 4-5 raste të pastra ne kemi humbur, kështu që nuk thon kot kush e fut atë topin në rjet edhe fiton e ndeshjen në shumë raste, po nëse kemi bërë në shumë ndeshje këto, nuk është se kemi bërë ndeshje të këqija, apo lojra shumë të këqija, për paralelisht të ecim me këto pikë që kemi tani. Duhet të kishim më shumë pikë, logjikisht. Mungon njeriu gol të Kuksi? Ai njeriu gol që Kuksi në fakt e ka patur me Pejic, me lojtarë që nuk e kanë diskutuar asnjëherë atë forcën e tyre në sulm. Ka një mangësi tani? Shikoj, është e vërtet gjatë gjithë këtyre viteve Kuksi ka pasur një bomber në ekip, por mendoj që ne kemi Reginaldo, ai ka dali 3 vjet me sa di unë pas Sove dhe Gurit, kështu që nga të vetmit golashënues që ka pasur vjet, ai është në kampionatin shqiptar, pa diskutim që e ka nisur shumë mirë me golat që ka zhvilluar dhe na ka ndihmuar në pjesën e ekipit. Ndoshta ka një moment edhe ai ndoshta edhe vuan personalisht, po diskutim që në këto momente gjithë ne si kolegë të tij duhet ta shtym, ta mbështesim edhe pse jo, t'i japim qetësi, pse jo edhe ta ndihmojmë në raste të tilla, për shembull siç u zgjidh ky moment i ndeshjes me Kastriotin që të shënojnë edhe lojtarë të tjerë. Ndaj thash, forca e grupit është mbi të gjitha, nuk është forca e individit që të sjellë në rezultate pozitive dhe arritë objektivash. Çfarë do të thotë për Kuksin të jesh në vendin e tretë, Shameti? E ka përdi Nikolaj apo se ka përdi Nikolaj? Është problem vendi i tretë sepse jemi vetëm 9 javë, ka mbaruar vetëm fazë e parë, ne kemi qenë herë tjetër vend tretë, edhe vend 4, edhe vend 5, kemi qenë vjet deri në janar. Pastaj kemi marr shkallët një nga një pa diskutim. Të thash edhe më përpara, e rëndësishme është që lojrat i kemi bërë shumë të mira, kemi bërë disa gabime që nuk duheshin bërë, në më shumë në pësimin e golave, kemi ngrënë më lehtë se sa duhet, sepse nuk na atakojnë ato golat jam. Gjithsesi, kur ndodhin këto gjëra, mësojmë pa diskutim nga i pari deri te fundi dhe do mundohemi që në ditët në vazhdim apo në javën në vazhdim të minimizojmë, të jemi më cinik edhe të shfrytëzojmë edhe rastet që na japin paraportës në çdo ndeshje. Sa mungon faktori fush, sa i mungon Kuksit Kuksi dhe sa po penalizohet skuadra nga kjo gjë? Pa diskutim, ne stërvitemi në Tiranë, ndeshjet vjet i kemi bërë në Kukës, edhe pa diskutim që çdo ekip pa shtëpi është problematike. Edhe duke ditur që edhe një pjesë e mirë të ndeshjeve në Kukës ne kemi pasur si armë të fortë
për vazhdimin e kampionatit. Tani nuk njerë lozim në Elbasan, njerë lozim në Shkodër, çoroditet në një farë mënyre ndoshta nuk është justifikim për gjendjen momentale të Kukësit në renditjen e Superligës Shqiptare, por ndikon, janë shumë faktorë të vegjël që po të mbiden të gjitha bashkë, ndikojnë sa do pak edhe në mënyrën edhe si përshtatet edhe si paraqitet ekipin fushë. Nëse do dilni kampion, do t'jetë e para skuadër kampione që do t'jetë pa shtëpi. Nuk do diku të festoj. Mirë, ka u lëritur Gjitsi këtë vit ndonjëherë ashtu fort, si Culereta ai që dëgjohet? Jo, unë kam 6 vjetë që nuk është se dëgjoj shumë Lurita që të u lëra si Gjitsi. Nuk e ke dëgjuar asnjëherë? Unë kam thënë edhe them gjithmonë që çdo gjë bëhet për të mirën e punës në mënyrë konstruktive, se edhe ne vetë kemi mënyrën e tonë të shprehurit, po kjo s'do thotë që ne kemi mënyrën e gabuarit të shprehurit. Secili ka mënyrën e vetë të sjelljes me njerëzit, kështu që ajo është mënyra e tij. Edhe ajo bën mirë në mënyrën e saj. Pa diskutim. Okej. Ku ndryshon Kukës nga ai që ka shpallur kampion, Gjoka? Është komplet ndryshe. Jo, nuk mund i bëjmë dot krahasime. Ky Kukës ka filluar ndryshimet që mbas mbarimit të kampionatit dhe trajneri që ka qenë pa kult bëri një ndryshim rrënjësor, solli 13 lojtar. Dhe që në këtë moment, domethënë, filloi Kuksi për të ribërë nga fillimi, edhe pse për mua nga ana e strategjisë, kur ti bën ndryshimet dhe përpara për një muaj ke një ndeshje të Champions League-s, është shumë e vështirë për gjithë ato ndryshime. Dhe me sa shikoj, edhe Armando që ka ardhur, nuk po e gjen dot të sjellë stabilitet, formacionin më të mirë të mundshëm të Kuksit, sepse me sa duket shumë lojtarë aty mund të kenë moshë 3, por me sa duket dhe shumë lojtarë tuaj që janë më shumë por install, nuk po e gjen përshtatje me kampionatin shqiptar. Dhe ky është një problem shumë i madh dhe këto janë pikë të lëndme dhe vend xhirosh përpara, xhiron mbrapa. Ky është një problem shumë i madh ndoshta që ka Kuksi si vjet. Por gjithsesi unë mendoj që i ka mundësit për të hecë dhe për të qenë konkurrent deri në fund të garës për titull. Se buzëqesh të fa? Jo, po që se dëgjoj të dy, do me thënë, dhe Nestin, që ka drejtu, dhe Yllin. Yllin tha forca e grupit. është slogan kë. Se vetëm forcë grupit e Kuksi nuk ka. Sot. Pse s'ka? 13 lojtarë të ri, njeri nga, ku di unë se ku, tjetri, sa vetë ka? Është Ylli, Musolli që u vra, tjerë janë gjithë lojtarë të ri. Edhe Rumullaku. 2 vjetë ka Rumullaku. Po ka arë që... Po, do me thënë, ideja është që të bëhet ai grupi, do të disa vite. Pra dhe Kuksi e vuan këtë smundje të futbollit shqiptar, çdo kampionat bëjmë një rotacion në një skuadër të re, ikën faza e parë, prit se skuadra s'ka gjetë atë forcën e grupit, s'ka gjetë mënyrën e lojës, trajnerit, vetëm ne e bëjmë këtë. Vetëm Shqipëria, jo vetëm Kuksi. Sigurisht, futbolli shqiptar. Një nga suksesit e Skënderbeut, që është sot që është që vend dytë është, dhe konkuron, është pretendent, është sepse gjatë këtyre 8 viteve, Skënderbeu ka ruajtur grupin. Pra mënyrën e lojës, ka marrë një apo lojtar, ka marrë Bregun, një fjala. Ka marrë 1 ose 2 i ka afruar, po grupin e ka mbajtur. Radas, Muzaka, janë lojtë, Boshtin e ka patur. Po e kthen në pikën e fortë, po e kthen në pikë të dobët bashkimi. Jo, pikërisht, sepse është i mungon Musolli. Ylli e ndjen më shumë mungesën e Musollit. Unë mendoj që ka qenë Chelsea, regulatori, për para mbrojtjes, por ama e çonte edhe skuadrën para. Musolli mungon. Shkodra, sado që përpiqet, përsëri është larg. është pak më ndryshe. Jo, më kuptoj. Nuk e kisha te kjo forcë e grupit se ne nuk kemi më ata që kemi qenë më përpara. Sigurisht. E kam te kjo forcë e grupit që individualisht nuk shkohet përpara. Grupi bëhet që të ecë. Grupi nuk e përbën sa vite kanë që luajmë bashkë. Flasim grupi. Grupi është ai lojtarësh që luan disa, në vizjet janë gati automatike. E di ku e do topin guri. Kjo nuk funksionon përjetësisht. Jo, nuk është kështu. Skuadra ndrohet, ekipet ndrohen. Kjo sot të thotë që krijohet përsëri grup. Jo, Leda, e kisha fjalën këtu. Mësohet skuadra me gurin. Ikën guri. Vjen Reginaldo.
Regjinal do topin ndryshme. Unë kuptoj të ndryshimet pa sens, kur nuk ka nevojë të bëhet ndryshim se duhet bëhet ndryshim. Kjo është nuk mund të nuk do të them. Më fal, unë kam 6 vjet te Kuksi, viti 6 si vjet edhe që nga viti parë që kam marrë te Kuksi deri më sot, vetëm unë edhe Musoll jemi. Po pikërisht pra këtë thash. Por kjo nuk ka treguar që vit pas viti Kuksi ka zbritur pse se kanë ikur lojtarët, kupton? Kuksi është po aty, është vend parë, vend dytë, vend tretë, vend parë, vend dytë, tretë, është kup kampionat super. E kisha te forcë e grupit në aspektin, më fal se më pyeti për Tirana është keq. Vllaznia zbret prej kategorie. Prandaj ka dalë Kuksi, edhe shumë mirë, bravo qoftë. Dhe kur ishte Vllaznia dhe Tirana ne aty ishim. Po ishin keq ato, më dakord. Po dakord pra, shumë mirë. Nuk është fa jonë se janë keq ato. Absolutisht më nuk po them, e kam fjalë. Unë jam të dikush keq, të jetë dikush tjetër mirë. Jo. Sepse Kuksi e meriton atë vend, ndoshta edhe me të drejtë është pretendente dhe lufton, është ngarë për titull. Është 3 skuadrat e para. Por pretendimi është që të paktën edhe për mua, po dhe tjerët, rreth e rrotën. Unë e kuptova këndvështrimin tuaj që duhet të ketë më tepër stabilitet për të ruajtur ndoshta edhe çurim pozitive më gjatë. Atë vazhdimsinë. Unë jam dakord me Yllin, domethënë do ta shun çik bashkimin tash, lidhur me grupin. Domethënë Kuksi gjithmonë e ka pas lojën, nuk ka të bëj grupi i ke janë lojtarë që luajnë 5 vjet apo 6 vjet apo 10 vjet bashkë. Kur themi forcë e grupit, ndoshta nuk ka në lojtar tjetër që të spikata që të bëj diferencën ke ky grup futbollistësh që luajnë sot, dhe skuadra do të luajë trajner dhe do ta rregullojnë skuadrën të luajë në grup. Sepse nuk ka lojtar cilësor. Edhe në të kaluarën, lojtarët e Kuksit nuk është se kanë qenë aty me 10 vite. Kanë luajtur 2 vjet, kanë luajtur 3 vjet, por ama kanë pasur një lojtar cilësor, një lojtar goli që ka bërë diferencën. Unë mendoj kështu. Kuksi ka dhe 6 vjet që ka bërë një histori në futbollin shqiptar dhe është tjetër standard sot. Kuksi sot është nga ekipet elitare të futbollit shqiptar. Po sigurisht. Për hir të vërtetës. Dhe me çfarë kuptova aty çfarë donte të thonte bashkimi. Kur ti fillon dhe krijon një eksperiencë, kampionat duke qenë gjithkohës elite e futbollit shqiptar, duke dalë nëpër Kupat e Evropës, duke kaluar tur parë, tur 2, tur 3 deri në tur 4 ka shku Kuksi me Armandon. Duke kaluar ndeshje Champions League. Ti çdo vit duhet krijosh një eksperiencë që atë që po bën mirë, ta bësh vitin tjetër akoma më mirë. Mos të rikthehesh prapë dhe duke thënë kishte bujari. Si vjeti ka munguar ai lojtari cilësor, ka ik Page, ka ikur, domethënë nuk kanë gjetur atë lojtarin gol që dhe grupi nuk ka funksionuar. Një skuadër bëhet e madhe dhe vazhdoj të jetë gjithkohës e suksesshme dhe të jetë elitare, duhet bëj çdo vit, duhet ngrit nga një tull dhe të bëj më mirë se vjet. Çdo vit dhe Kuksi ka pas gjitha mundësi ta bëj shumë më mirë, pavarësisht se ka qenë dhe do jetë elitë e futbollit për atë, për atë lloj urie që ka presidenti, sepse presidenti Kuksit e njohim gjithë që ka një uri që do të jetë ke venet e para. Por nga eksperjenca e gjithë këtyre viteve, me pak filozofi dhe me pak profesionalizëm do ishte akoma dhe shumë më mirë, do ishte konkurrent. Pse themi ne Skënderbeu? Sepse Skënderbeu ka ditë menaxhoj gjithçka për gjithë këto vite që ka dalë kampion. Okej. Dhe kjo është ideja. Profesor Kuriu? Tani unë jam dakord me bashkimin, e s'jam dakord me Turin që ka luajtur edhe futboll vetë, siç kam luajtur edhe unë edhe vazhdon të luajë Shameti. Bashkimi tha atë që duke luajt unë me Shametin për 6 vjet, unë edhe me sy mbyllë di se ç'lëvizje bë Shameti, ku e do topi, si e don, edhe ku e çon. Pra, bashkimi tha këtë. Edhe Turi e di mirë këtë punë. Me nuk e di pse. Jo, kjo është ideale pa diskutim, jo, nuk ishte fare, ishin dy gjëra në grupit vlas gjithmonë. Bashkimi kështu e kuptova. Jo, është gjë, kjo është ideale. Është problem ose plagë futbollit shqiptar, si mas më pa diskutim. Ndryshimi shpesh i trajnerëve. Loja, stërvidja e Kuksit në Tiranë, loja në Kukës. Sot lunë në Kukës, për lunë Shkodër, lunë atje. Qëndrojmë pak edhe tek e kuptova. Shtoroj unë një pyetje edhe për ta diskutuar. Ka rënë Skënderbeu dhe është rrit Partizani me Kuksin, apo si? Ta diskutojmë. Unë mendoj që ka rënë Skënderbeu. Ta fillojmë me Kuksin e pastaj ai sa mundemi të japim një përgjigje, një pyetje interesante është në fakt. Kuksi nuk
hymë shumë në detaje që ka... E kemi këtu... Po unë e dëgjova dhe kuptova, por dhe të në thotë Shameti në këto në ndeshe, sa ndeshe s'ka luajtur Shameti në qendrën e mbrojtjes? Sa ndeshe, ke qenë i dëmtuar apo jo? Vetëm një ndeshe. Po, të shti, sa tjerë s'kanë qenë, pra Kuksi ka pasur fatin e keq mos gaboj, nuk e kam ndjekur, me vëndet ti mungojnë lojtarë, apo jo. Dhe ne nuk kemi klube, edhe Kuksi, nuk është klub që po iku Shameti ka një tjetër që e zëvëndëson, se nuk është e shkollaj tonë. Kuksi ka 6 pikë më duket apo jo, jeni 16, rëndi parë ka 22. Nuk është aq tragjike, do më thënë, situata. Dhe, por, le të themi që na ka mësuar Kuksi që luaj jo mirë e të marri pikë, po edhe të luaj mirë e të mos marri pikë. Duhet sigur këtë kampionat ato pak hapa falë si ka bërë në këtë kontekst. Unë kam përshtypjen që është aty, 2 ndeshje apo 6 pikë nuk janë asgjë, sepse nëse klubet tona fillojnë e humbasin, pastaj nuk ndalojnë, kështu është aty. Përsa i përket asaj, unë jam i bindur që ky nuk është Skënderbeu i vjetshëm. Le të jetë aty sipër, le të jetë sa duash domethënë fitus, nuk mund të jetë Skënderbeu i vjetshëm, këta çuna që luajnë si vjet janë dje me perspektivë, por nuk mund të zëvendësojnë 7 apo 8 lojtarë të fashë që kanë qenë vjetë. Nëse ne nuk e fusim koeficientin e lojtarit, sepse ekipi nuk bëhet nga formula matematike, lojtarë, të heqësh 8 lojtarë të afirmuar që nuk i hequr se u plakën, i hoqë se shkuan jashtë, u shitën, u blenë, pra ishin lojtarë cilësor. Dhe të luash me rezervat e tyre, natyrisht që të paktën për një vit, nuk do jetë e Skënderbeu. Po kjo nuk e mohon faktin që Partizani është goxha mirë si vjet, edhe përpasoj të kësaj. Mos të rikthehemi temës se duhet të qëndroj pak te trajnerët, televizja e trajnerëve. Prandaj doja të thoja këtë, që nga njerë të krijosh një çështje për mua atje ku nuk ka çështje, nuk besoj se ndihmon edhe atë si thua situatën e Kuksi. Kuksi ka edhe 27 ndeshje mos gaboj për para, se duket janë 36 apo jo. 36, ka kohë akoma patjetër. 27 ndeshje, por ama që i duhet stabilitet në lojë, që i duhet të mos i shënoj Kastrioti i pari, sepse në një farë mënyrë është nga ana tjetër i duhet të mos tuan në këtë lloj fushë, sepse Kuksi dhe një fushë që ka nisur të ketë probleme, u ndje vështirësia tek ajo fushë? Kur luan në të tilla fusha, natyrisht ekipi që penalizohet është ekipi teknik, ekipi që është, nësa ekipi që është do të luajnë mbrojtje, apo do të shkatrojnë ka kollaj. Kështu në këtë kontekst janë shumë element që ajo që mua s'më pëlqen, për të qenë sinqert, është fakti që Kuksi s'ka tifoz. Kuksi ka shumë kuksian, po edhe në Tiranë ka sa duash kuksian, edhe në Durrës ka sa duash, nuk ka, është e çuditshme se si një ekip që i ka dhënë për mua Kuksin, po në kampionatit në vitet e fundit. Po një nga ato është ekipi futbollit, të mos jetë në gjendje, të mos ketë pasur mundësi domethënë që të krijojë atë grupin e pandryshueshëm, sepse ka plot gjëra në historinë e Kuksit për të mburur, por në historinë e re, ekipi i futbollit është patjetër pikë e rëndësishme. Patjetër që te Kastrioti do ta vëmë theksin tek ndryshimi i trajnerit pas humbjes përballë Kuksit, largohet Elvis Flori, trajneri që ka drejtuar për këto 9 javë dhe ai është zvencuar menjëherë nga klubi i Kastriotit me Stavrinicën, një trajner që njihet shumë mirë edhe në rangjit e Superligës për drejtimin e disa skuadrave, edhe pse përkohësisht është një trajner që ka lëvizur shumë në fakt. Nuk e di sa mirë i bën apo i bën keq Gjoka në këndvështrimin e një trajneri me eksperiencë ju, këto ndryshimet e shpeshta, apo çfarë do të thonë këto për vetë skuadrën, për futbollin, por dhe për ecurinë e kampionatit? Në këtë aspekt ne kemi një, domethënë, Flori bëri dorëheqje. Nuk është se u hoq nga presidenca, e bëri dhe unë mendoj që një trajner kur arrin dhe kupton që bën dorëheqje, do të thotë që për mua personalisht tregon një karakter dhe ka disa parime në veten e tij që bën dorëheqje, sepse nuk është kollaj sot në këtë kohë që jemi, në këtë kohë që jetojmë, të largohesh nga puna dhe të lesh atë punë që ti e ke me gjithë shpirt për ta bërë dhe për ta bërë mirë. Sepse puna e trajnerit është një punë që është një punë shumë e vështirë dhe çdo trajner që hyn në fushë hyn për të bërë fitore. Dhe si suksesi dhe dështimi janë të vëllezër binjak. Por pastaj është kispeti se kush të bie nga pjesët e vëllezërve gjatë punës që ke.
Dhe ke kruja e kishte dhënë paralajmërimi dhe para një javë, 2 javësh. Para një javë. Do për para kombëtares. Dhe duhet ikë. Ka disa gjëra. Kur një trajner kupton që diçka nuk shkon skuadër. Kur një trajner kupton që puna që ai kërkon, filozofia që kërkon, dëshira që kërkon nuk përshtat në skuadër, ku ajo që ai trajneri dërton gjatë gjithë kohës para dite apo gjatë gjithë ditës, prishet gjatë gjithë natës, atëherë një trajner që ka karakter dhe ka parime ke vetja vet, thot do ikë. Dhe të lesh një punë për gjysmë sot nuk ka rëndësi se e lën në fillim kampionatit, mes kampionatit, po dhe në fund kampionatit. Shumë e rëndësishme ta kuptosh që nuk shkon diçka. Dhe është një vendim shumë i rëndësishëm dhe unë e komplimentoj për guximin Plorin, sepse janë të rrallë trajnerët që hikin, ku e kuptojnë, sepse shumë duan ta zgjasin sa më shumë. Po kur gjë nuk shkon skuadër dhe një trajner inteligjent e kupton që nuk po shkon më burr, sepse ka disa arsye, atëherë duhet ikë. Kjo është tjetër kur shkarkohet. Kjo është tjetër se është për bazë rezultateve. Janë dy gjëra të ndryshme, patjetër, janë dy gjëra të ndryshme. Mirë, shpresoj që Kastriotit të jetë si mbar me drejtuesin e ri në pankinë, shikojmë javë pas jave se çfarë rezultate do ketë. Për Teutën ishte një surprizë e madhe kjo fitore përballë Laçit. Laçi të shumë sukseseve që shkuam deri aty me mendimin që do të shpallej kampion apo jo, Shyti, ndoshta pak mendim abuziv për sa i përket garës në kampionat, megjithatë një fitore e rëndësishme për Teutën. Nuk do të quajë surprizë e madhe, sepse është e vërtetë që Laçi ka qenë stabil në këto javë, nuk ka humbur, Teuta edhe ka humbur, por edhe ka luajtur mirë. Po, le të themi që ishte hirushja e këtij fillim kampionati ishte Laçi. Po tash edhe nuk ka mundësinë aq më tepër kur luan që nga minuta 3 me 10 lojtarë që ta ruaj. Nuk kemi ne, unë besoj që me përjashtim Skënderbeut që ka treguar mos gaboj edhe Kuksit një vit përpara që ka treguar stabiliteti su mund kur ne nuk Laçi është ekip i mirë, por nuk mund të jetë në kushtet që të mos humbasë asnjë ndeshje, do vinë dita për të humbur. Dhe është normal të humbësh me një ekip si Teuta, por veçanërisht është normal të humbësh me një stadium bosh ku s'ka Laçian që janë absolutisht ndër tifozët më interesant dhe më të zjarë të futbollit shqiptar, dhe veçanërisht me një lojtar më pak që ka minuta 3. Su ju u krijuan gjitha kushtet, ndoshta do shkonte ndryshe në kushtet tjera. Unë se kuptoj pse duan të bëjnë rikonstruksionin e stadiumit pikërisht në këtë moment, kur ecuria është pozitive, më duket sikur ndonjëherë i prishin gjërat me dorën e tyre. Gjëja më e bukur që ka thonë Tani sot tha që Laçi u rraf sepse doli nga habitati vet. Direkt më shkoi mendja si Luani që po e nxorë nga ai veni vet. Nuk ka më atë forcë. Pse duhet bërë? Unë se kuptoj pse duhet bërë rikonstruksionin. Kjo më duket habia më e madhe. Jo, ka një... Nëse kjo është zgjedhja e tyre. Edhe është e vërtetë ajo. Jo, po ta them është e studiuar në ato studimet që bëhen pafund për futbollin që një ekip që luan në fushë të vet ka 30% më tepër energji sepse është lidhet me atë ndjesinë instiktive të mbrojtjes së strofut ose mbrojtjes së shtëpisë tij. Të gjithë jemi dakord tani që po të kishte luajtur në Laç, duhet se mund ta kishte shumë më të vështirë. Edhe mund të kishte fituar, por nuk do ishte. Kjo është e bukur e futbollit që 100 herë luajnë dy ekipe, këto njëjtë ekipe nuk rezultatet nuk janë të njëjta. Nuk janë të njëjta. Por kam përshtypjen që në një farë mënyrë domethënë ndërsa po që se pyet për punë fushë do preferohet ngelesh ke futbolli ku nuk janë profesionistat, pastaj merr me inxhinierinë e fushës, është pastaj kështu. Okej, mirë. Diçka që është shumë lart. Okej, mirë, shikojmë një rast te Kuksi, ka përzgjedhur gazetari ynë Altin Sulçe një rast tek sfida mes Kastriotit dhe Kuksit, e shohim. Bashkë kalojmë tek Moviola tani, e diskutojmë së bashku. Ndoshta edhe Shameti mund të japi një mendim këtu lidhje me këtë rast apo dhe të ftuarit e tjerë në panel. U them që gafën e bëri Frashëri, po vetë prapë e rregulloi Frashëri. Aty priti penaltin. Se ajo është momenti penalti. E kam kritikuar, i thash që pse duhet ta bëj atë pasim, mund ta bëj një më të thjeshtë. Se si pasojë asaj erdhi dhe ky, po tani që po shikoj kjo penalti, e ka dhënë penalti këtë? Për mua nuk është, tani që po shikoj. Nuk e di, ndoshta se specialistët janë specialista. Nëse ai do shkonte në krau tjetër, do me thënë në kraun e lojtarit, ai ka shkuar në kraun e topit. Ai më shumë lojtari ka shkuar ka dhënë penalti. Nuk e di. Ai ka shkuar në kraun e topit, nuk ka shkuar në kraun e lojtarit. Në fushë i kam shkë. Nuk ka lidhje fare, as i ka shkuar lojtarit, as e ka penguar me këmbë, as me dorë. Ai nuk është penalti. Nuk e di. Si shikoni? Unë për mua s'është penalti.
Është, thot Bashki. Sepse këmbët e Frashit kanë penguar atë. Po s'ka lidhje fare, ai ka dalë bravo. Frashi ka këmbë. Po ai si shkon fare atje fare. Ai është penalti, simulim mjeshtror, bravo i qoftë atë sulmuesit. Futbollistit, po. Bravo i qoftë sulmuesit që e ka bindur. Unë atje në fushë kam të thash i kam thënë Frashit mos e diskuto fare se është penalti. Nuk e di po tani që po shikoj se kisha para se. Po janë ca eleksione që marrin këta, ju e dini mirë se si të simulojnë, ai ka simuluar shumë bukur, i ka marrë një penalti që po ta shikojmë tash ne kemi 10 herë që e shohim edhe nuk e ndajmë dot. Nga ana vizive është spektakolare, ka bër. Frashi nuk është se e ka bër, se as e ka ndihmuar. Se ka kap fare, as ka tentuar. Shikoj as ka lidhje fare as kanë prek këmbët e atij. Po as fare. Ai kur na krau ti. Po më falni më urxuaj. Ai urxuaj. Ai është. Ja, më nuk është. Bashkim, këmba e djathtë e futbollistit sulmuesit, ai e ka lënë këmbën mbrapa dhe është hedhur. Ajo këmbë mbrapa atë se ka penguar një, ta vinte këmbën, e të vazhdonte mund të bënte gole. Unë mendoj që ja ka vjedhur. Tiri ka hedhur këmbën mbylës, jo se e ka fut këmbën. Ja ka vjedhur arbitrit penalti. Bravo i qoftë sepse edhe këto i ka futbolli, por ndeshti ai Frashi bëri mirë. Dhe ky e gjuhet i shumë keq djali, ai Frashi e po golin dy ishte shumë penaltia ka ardhur si pas dinamikës të aksionit. Ndryshimi se sa është, domethënë. Masi i pëlqen dhe kjo nesër. Ndryshimi i futbollit nga jeta jashtë fushës është që nëse jashtë mashtrimi dënohet, në futboll mashtrimi lavdrohet. Jo, shiti, nuk të takon të tatuash të. Absolutisht. Po jo, mashtimi kuptimin sportiv. Jo, dënohet, kur e kupton që është mashtrim e vërteton, dënohet edhe në futboll. Me karton. Po të kuptoj gjyqtari që mashtrohet, simulimi. Jo, po thamë për rastit e 11 metrëshave këto. Rreziku i simulimit është ky. Po të kapën me karton verdh, po s'kapën me penalti për penalti. Problemi është që dije në fushë, ylli i tha ishte penalti. Po, në fushë të gjithë. Okej, se kemi sot Albanut në japi konceptin e se çfarë ka patur në mendje gjyqtari, shkojmë te rasti tjetër. Po kjo s'do të thotë që ne tash që e shohim duhet bindemi si ylli, se ylli vete kur e shikon shumë. Se është në dinamikë edhe gjyqtari, lojtari është së ndryshe. Mirë, shkojmë tek rasti i Laçit e Uta. Kemi dhe aty një rast për të trajtuar në moviolën tonë, në moviolën tonë të hapur sot. Kjo ka qenë e kuqe. Kjo është e kuqe, le tjetë dhe minuta e 30 sekonda le tjetë në bashkim. A është thyrje këmbë mu? Qfar? Thyrje në këmbë në mes. Si nuk qeka kartoni kuqe, ku dy unë? Shumë aronë. Ndërhyrje shumë. Nuk besoj se ka ndonjë. Ai është djalë shumë i mirë, po është era parë që pash, ai ndoshta s'ka ndërhyrje. Ai mund të jetë i shkëlqyer, po ka qenë ndërhyrje. Ndërhyrja është e kuqe. Shumë e keq. Shive, shumë. Edhe me zjarri. Çuditërisht më bën përshtypje ky Jorgji, është i vetmi gjyqtar që unë kam parë dy raste që i jep karton të kuq lojtarëve të Laçit. Shiko, çfarë do të thotë? Bashkim, unë nuk e shoh me atë sy fare, unë nuk e shoh as Jorgji. E di vetaj, e di vetaj. Apo se kush lojtari ishte, është e kuqe bashkim. Duhet të ndajmë. Ky ka patur guxim nxjerrë dhe në Laç. Po më le të nxjerrë dhe në Laç, kjo është e kuqe. Duhet të ndajmë, mos merremi me arbitrin, merremi me futbollistin, ai djalë që ka bërë veprim. Ka bërë gabim. Ai ndoshta ai duhet që ta shikojë këtë që ka bërë, edhe ta se ndeshkohesh në shkon skuadrën. Sepse jo, ai ndeshkoi skuadrën. Jo, nuk është, shiko, duhet jo duhet ta buaj edhe vet nga ana njerëzore. Ai është një futbollist i ri dhe nuk ka hyrë me qëllim me thy kombën kundërshtar. Jo, aty ajo ndo. Ai hyni për topin, sigurisht që gaboi. Nuk besoj se ajo veprim për topin e kartoni kuq Safi sepse mund të mbaronte karriera. Okej, po jo që ka hyrë me qëllim me këtë. Jo me qëllim dy lojë, do të them me qëllim. Është hyrje e rëndë. Futbolli me qëllim luhet. Shikoj tash topi ka hyrë. Pa qëllim ndoshta, po topi ka hyrë e çon. Tash ai e çon këmbën mbi top, mos nuk është topi është kaq, këmbë është 10 cm mbi top që të kapi atë lart. Tash duhet kuptojmë që janë djemë që kanë hyrë për të bërë futboll, kanë sakrifikuar shkollën. Minuta 3. Ai nuk besoj që ka pas kaq tension sa që po tash mes fushës, tash më fal tison, mes fushës je. S'kishte në minuta 3 po. Duhet kuptuar që ka natyrisht ka ego, duhet se ky është edhe lojtar që ka qenë vjet, mund të kenë qenë bashkë tek Laçi, një arsye më tepër, sepse ky Kallaku nuk do të vjen nga Laçi apo jo. Po.
ka një limit ku futbollistët, se e kam tu Shamete, mbajnë familjen, se nuk duhet ta fus në këtë lloj diskutimi. Jo, është e vërtetë, ma të këmbë lu futboll, bjerë më mirë me grush, surratit, se sa ti të shkallë. Tu nuk është se po luajmë kalqeto që hajse unë s'dihet i atje. Ja profesionist, duhet cilës profesionist, dhe unë besoj që është ka bërë shumë mirë, e kemi kritikuar për gjë atje, duhet të rafdrojmë sot, sepse është me të vërtet një gjë që duhet ndalur, e duhet thënë mos këtu, sepse kjo nuk është më futboll. Ka sa duash momente ku t'ikën nga ajo, si t'uash logjika atje, po këto janë momente që nuk duhet i shojmë. Mirë, do të ndalemi këtu me ndeshjet që janë luajtur dhe me ritmin dhe dinamikën e kampionatit për të shkuar pak tek takimi që presim të luhet nesër mes Flamurtarit dhe Tiranës. Shohim bashkë se si është gjendja në këto dy skuadra. Ditën e hënë në orën 18 gjithë vëmendja do të përqendrohet në Vlorë në një sfidë mjaft të rëndësishme të javës së 9 të Superligës. Flamurtari Tirana rikthehet Ardian Mema në stolin e Tiranës, i cili deri rreth 10 ditë më parë ishte zëvendës trajneri i Flamurtarit. Përballja midis tij dhe ish kolegut Daja e bën këtë sfidë edhe më interesante. Edhe pse i uroi suksese Memës, tekniku i Flamurtarit shfaqi hapur ambicien për të fituar 3 pikët në këtë takim. Daja nuk dha shumë informacion në lidhje me lojtarët që pritet të zbresin në fushën e blertë nga minuta e parë, ndërsa sipas tij skuadra e ka brumin për të marrë vetëm fitore. Besojmë që duhet të menaxhojmë mirë atë anë psikologjike, që ankthi të jetë deri në nivelet optimale dhe mos të jetë më i shtuar, sepse nesër ne presim edhe mbështetjen e tifozëve tanë, që besoj që nesër do jetë pranishëm në stadium. Edhe për mesfushorin Emiliano Musta, objektivi kryesor janë pikët. Normalisht është ndeshje e fortë, pavarësisht se Tirana ka munguar për një vit në Superligë, por është ndeshje e fortë, është një ekip me traditë, por gjithashtu edhe një Flamurtari, një ekip i madh dhe në fushën tonë normalisht do vinë vetëm për fitore. Në anën tjetër, mbrojtësi Franz Veliu, i cili pritet të zërë pozicionin e titularit, u ka bërë thirrje tifozëve të jenë sa më të shumt në mbështetje të skuadrës. Siç e thash, është një nga ndeshjet që duhet të parë dhe do jetë në fokusin e vëmendjes, dhe unë i bëj thirrje tifozërisë në radhë parë që të japë një mbështetje maksimale, kemi shumë nevojë për ta, dhe uroj mos t'i zhgënjejmë. Faza e parë e kategorisë superiore mbyllet të hënën me kryendeshjen Flamurtari Tirana, një takim që gjithmonë ka dhuruar emocione. Kjo është një sfidë interesante për trajnerin Ardian Mema, i cili debuton në krye të bardhë bluve kundër ish ekipit të tij. Në konferencën për shtyp Mema u shfaq optimist, ndërsa e pranoi se fakti që i njeh kuqezint është një plus për të. Ndërkohë ai zbuloi se kundërshtarin e parë do të donte Partizanin dhe jo Flamurtarin. Fakti që unë kam qenë atje është shenjë pozitive për mua, sepse e di shumë mirë se pikat e dobta të forta të kundërshtarit. Por që gjithsesi ai kundërshtar dhe çdo kundërshtar duhet vlerësohet maksimalisht, sepse në të kundërt do kemi të njëjtat probleme që ka pas Tirana në të kaluar. Para shumë këte kanë folur dhe me lojtarët që të jenë të përqendruar. Për shpirt doja të kisha Partizanin në ndeshjen e parë. Në konferencën për shtyp foli edhe Asion Daja, i cili analizoi situatën në kampin bardhë blu pas ndryshimeve në stafin teknik. Mesfushori këmbgulësit e Tirana grupi është i bashkuar, ndërsa theksoi se i zhbllokon vetëm fitoria. Kam qenë dhe në ekipet tjera, por te Tirana ka i problem që del gjithçka që ndodh, del ose më transformohet ose fryhet më shumë nga mediat, dhe prandaj duket kjo nga syt jashtë duket që ka jo harmonie. Po mendoj që Tirana është nga ekipet që ka më shumë harmoni në grup se ekipet e tjera. Stafi teknik nuk do të ketë të gatshëm disa lojtarë për shkak dëmtimi, ndërsa mungesa e madhe është sulmuesi Dejan Blazhevski, i cili ka qenë tepër i rëndësishëm në këtë javë për bardhë blu. Gjithashtu mungon edhe Namdi Udamadi. Rikthehemi në studio, flasim pak për Flamurtari Tirana, që ka një specifik të veçantë në fakt, për shkak se tashmë skuadra kryeqytetase e bardhë bluve drejtohet nga Ardian Mema, ish zëvendës trajneri Flamurtarit. Pra kemi një rast specifik, edhe Mema vetë deklaroi në fakt që nuk do të kisha preferuar që në ndeshjen e parë Flamurtarin, por Partizanin. Megjithatë, kalendari ky është dhe Mema ka një provë të vështirë përballë ish skuadrës së tij ditën e nesërme. Është një ndeshje e vështirë sepse vetë Flamurtari kërkon që të ruaj
ecurim pozitive dhe kërkon atë ngjitje në tabel pas disa javëve jo shumë të mira dhe mungesës së pikëve, por Tirana ka një kërkesë edhe më të madhe për këto 3 pikë për shkak të periudhës jo që zgjati shumë, zoti Kuriu, tek Bardhe Blut. Unë do të thoja që kjo në historinë e futbollit tonë një lloj derbi në mënyrën e vet. Janë 2 skuadra që sigurisht për momentin ka nevojë për pikë. Është një ndeshje që duhet përgatitet shumë mirë nga 2 trajnerët, por që në fund të dalë i fituar ai që ka qëndrueshmëri të lartë psikologjike, sepse duke pas presionin e pikëve të 2 skuadrat, atëherë luma ai që do të rezistojë deri në fund. Kështu që unë mendoj që sepse specifikisht Tirana ka një trajner sot që një javë përpara ishte drejtuesi i Flamurtarit. Kështu që ata e njohin mirë problemet njëra tjetrës, edhe Ilir Daja ka qenë trajneri i Tiranës, e di mirë këtë punë, por që janë të 2 skuadra që në përmbajtje kanë lojtarë të mirë, edhe me çkëmpa nga shtypi trajneri Mema i ka besu lojtarëve shqiptarë, ku rreth 80-90% e skuadrës janë me lojtarë shqiptarë. Kështu që unë mendoj që do jetë ndeshje e luftuar shumë dhe do të fitoj ai që do të rezistoj psikologjikisht. Pika e fortë dhe pika e dobët, Tufa, tek Flamurtari Tirana. Historia është pika më e fortë. Pika më e dobët është realiteti. Historinë ky çift e ka të jashtëzakonshëm. Jo vetëm për trofet që ka mbajt, por dhe peshën që ka patur në futbollin shqiptar. Realisht sot kemi një Flamurtar jo stabël, jo të qëndrueshëm, një skuadër në formim e sipër, por dhe një skuadër edhe një Tiranë e cila ka ardhur vjet nga kategoria e parë, por që ende nuk ka gjetur vetveten, ka zhgënjur pritshmëritë që kanë tifozët e saj për skuadrën e tyre. Shpresojmë që nesër ajo e ashtu quajtur kryendeshja e javës, mund themi të paktën, na dhuroj dhe cilësit presin cilësit mirë. Nuk e di që do t'japin fush, por unë nuk mendoj se ka shumë lidhje ajo që Mema ka qenë ndihmës trajner. Sepse në këtë ndeshje unë nuk besoj që dora e Memës ndjehet shumë. Do ndjehet shumë në skuadër. Natyrisht, ai do e përgatisi skuadrën, sepse po ky është grupi që ka. Mema nuk ka shkopin magjik që këta futbollistë Tiranës për sa ditë ka ti shpërfityrojnë. Po sa rëndësi ka në vetvete që Tirana të ndryshoj që në ndeshjen e parë, apo? Dhe sa do të ndikojë nga ana psikologjike? Ndikon pozitivisht lëvizjet e trajnerit. Në historikun e futbollit ka sjell një lloj mobilizimi, një lloj reagimi. Zhvillim në skuadër. Plus që çdo trajner e ngren 20%, 20-25% nivelin e lojës skuadrës. Pesa tjetër është aktorët dhe faktorët e lojtarët. Pra, unë uroj e shpresoj që Tirana ta kthej fletën e historisë deri më sot, sepse është i klub historik shqiptar që i duhet shumë kampionatit tonë, i mungojnë shumë edhe tifozët për këto arsye që ne flasim, por që unë jam i mendimit që nesër të 2 palët o shumë rëndësishme, sepse Bashkim, a ka qenë trajneri Flamurtarit deri para 5 ditësh? Po, sigurisht. Deri datë 12. Gjendën e skuadrës Flamurtarit e njeh shumë mirë. Sigurisht. Tash ju mendoni që ai nuk ka mundësi që ndërtoj ose të organizoj një skuadër për të shkuar arritur objektivat atje. Po, varet varet se ç'a brumi ke. Sa mundësi ka? Unë mendoj që me cilësinë që kanë lojtarët në futbollin shqiptar, arma më fort është mobilizimi, lufta fort sportive dhe dëshira për të fituar. Pra, ajo që thash parë ishte qëndrueshmëri psikologjike. Që i përmbledh gjitha këto. Sigurisht. Dhe është e vërtetë ajo që sa herë që ka patur kështu ndërrimi trajnerës, të paktën në ndeshjen e parë reagimi i skuadrës ka qenë i mirë maksimalisht. Natyrisht një lëvizje surprizë, klubi i futbollit Tirana ka mësuar në këto vite me lëvizje të tilla. Kthehet një emër i rëndësishëm për futbollin Tiranës, që është një mbiemër i rëndësishëm për natyrisht edhe Ardi vetë është një lojtar i rëndësishëm i Tiranës.
kam përshtypjen që këtu është edhe fokusuar, ose qëllimi kryesor që të kthehet një Tiranas, ose një futbollist i Tiranës për ta bërë Tiranën, sepse siç ka natyrisht vlera të jashtëzakonshme si lojtar, si trajner, fakti që në kuptimin simbolik merret trajneri dytë i flamurtarit për të bërë trajnerin e parë të Tirana ka një ngërç. Ka një ngërç, qoftë edhe minimal si pozicion, jo si vlera, padyshim, sepse unë besoj domethënë që por në këtë kontekst bëhet interesante sepse është trajneri i dytë i ekipit që do vi të luajë në ndeshjen e parë. Është synuar, besoj unë, që nga i trajneri huaj me problematik, me mosnjohjen e lojtarëve, me ato trajtimet e tyre si ushtar, kazerme, e cila në klubet shqiptare, por veçanërisht e Tirana, nuk para ka funksionuar në vite. Kanë dashur edhe Tiranës të kenë më tepër do në konsensus, kenë më tepër, si më thënë, të jenë më trajtuar pak më ndryshe. Unë besoj që qëllimi, që ne nuk dim, unë s'dim më tepër se kaq, se nuk është do më thënë ka nevojë të dim më tepër se kaq, por besoj që është bashkuar pra përvoja personale me mbiemrin e rëndësishëm dhe me nevojën për të qenë, si thuaç, Tirana autoktone. Dhe do shikojmë nëse ky projekt do të jetë i suksesshëm. Është interesant për të parë, prandaj them është një ndeshje dhe prandaj insistoj dhe nuk e kuptoj se pse duhet bërë të hënën këtë ndeshje. Sigur ta dija që do shkoje si përfundim në atë. As unë se kuptova pse duhet bërë të hënën, megjithatë është vendim që duhet ishte ndeshja. Nuk e marrim dot ne. Kryesori i javës është në fakt në aspektin e rivalitetit dhe të rëndësisë. Në Vlorë stadiumi është normal. Jo, po është në Vlorë. Në Vlorë, pastaj ndeshja nesërme, në fakt asnjë skuadër nuk e pranon humbjen. Dhe Vlora pret një reagim domethënë. Për këtë specifik thash ishte ndeshja më e rëndësishme. Unë s'kam parë në një ekip në futboll, ai se kam parë, po jo në futboll që të pranoj humbjen, të hyj për tungur. Se kjo është e bukur e sportit është kjo, që don të gjithë hyn për të fituar, çon si ka se me gëluan, se mos në këto lojat me top. Mjedisi kërkon, domethënë një lloj reagimi, e kërkon këto flamurtare. Janë të gjithë ingredientët për të qenë një ndeshje spektakolare. Po, sigurisht. Të dy skuadrat do të spektakli nuk është njësoj si dielën. Okej, mirë. Megjithëse na ka mbetur një ndeshje për të luajtur nga java e 9, shohim edhe javën e ardhshme ku ne do të mblidhemi këtu dhe do të trajtojmë temat më të rëndësishme, jo vetëm të javës, por edhe një specifik krejt të veçantë kampionatit që unë e përzgjedh gjithmonë. Kjo është java e 10, kalendari javës tjetër. Partizani Skënderbeu kryen ndeshja që do të luhet të premten, të paktën kështu është deri tani. Do të presim nëse do të ketë ndryshime që edhe mund të ekzistojnë dhe nuk mungojnë shpeshherë. Kamza Tirana, flamurtarit e Uta, Laçi Kuksi dhe Kastrioti Luftëtari. Ky është kalendari javës tjetër dhe kuptohet që do të na sjellë në një tjetër ritëm të kampionatit, pasi vetë Partizani Skënderbeu është sfida që do të prodhojë spektakle dhe do të japi një ngjyrim tjetër edhe diskutimit këtu në panel. Mirë, do të rikthehemi në diskutimin ton, do ta mbyllim me Superligën. Ju falenderoj regjia për grafikën e tej zgjatur. Rikthehemi këtu në studio për ta mbyllur diskutimin me Superligën dhe për të vazhduar në një temë krejt tjetër. Shkojmë në një kategori më poshtë, aty luhet futboll, aty ka garë, aty ka rivalitet, por ndonjëherë ka dhe dhunë. Ashtu ka ndodhur në Lushnja Bylis. Por gazetari ynë e shtjellon në detaje të gjithë javën e 6 të kategorisë së parë për ta sjellë në një kronik për të gjithë ju. Në javën e 6 të kategorisë së parë të futbollit në grupin A, Vllaznia ka arritur të fitojë minimalisht me rezultatin 1-0 me gol të Hajdarit përballë Erzenit, një fitore që i mban ata bindshëm në vendin e parë dhe me një diferencë prej 5 pikësh nga vendi i dytë. Duket se në këtë sezon, në këtë kategori, ka një rivalitet për një vend në Super League mes dy skuadrave të traditës. Dinamo që ndjek Shkodranët ka arritur një fitore 2-0 përballë Vorës së vendit të fundit, ndërkohë Iliria ka marrë një fitore bindëse në shtëpinë e Burrelit. Futbollistët kanë qenë sot në luftë sportive të vazhdueshme, nga fillimi deri në fund ndoshta më pozitive se herët e tjera, por natyrisht në aspektin teknik kemi lënë diçka për dëshiruar, sepse ndoshta edhe fusha na ka sjellë vështirësi. Nëse vështirë. Nëse vështirë sepse luajmë jashtë fushë. Ne kemi zhvilluar nesër miqësore me Shënkollën dhe e njohim forcën e kundërshtarit, por sigurisht që do të japim maksimumin fushën e lojës për të dalë përsëri me rezultat pozitiv. Ekipi e Zenit gjatë gjithë këtyre kohëve ka bërë loja të shkëlqyera, madje sot kemi pas dhe mungesa, megjithatë them
që ekipi ka zhvilluar një lojë dhe nuk ka qenë thjesht vetëm ekipi vllaznisë fush, përkundrazi, kemi bërë rezistencë, aq sa kemi mundur, kemi treguar që dim të luajmë futboll, megjithatë futbolli kështu e ka, nuk do të thotë që ka mbaruar çdo gjë. Ju uroj sukses ekipit vllaznisë për më tej, ne do të shohim neshët tona që kemi 2 neshë brenda fushës, do mundohemi që të marrim maksimumin. Ndërsa në grupin B ka një dominim të skuadrave vendase, të cilët kanë bërë ligjin në shtëpi. Skuadra e Pogradecit arriti të mposhtë në një ndeshje të ekuilibruar Apoloninë e Fierit, me një gol të shënuar në fund nga lojtari Shkullaku. Ndërsa ndeshja midis Lushnjës dhe Bylisit, e cila ishte shumë e luftuar, u vendos vetëm në minutën e 90, ku ballqëshotët shënuan golin e fitores me dose. Fundi pjesës së parë dhe pushimi i ndeshjes mes Lushnjës dhe Bylisit ka sjellë kaos në stadiumin Roza Haxhiu, për shkak të tensionit në tribunën qendrore. Tifozëria vendase ka kërkuar largimin e presidentit të Bylisit, i pranishëm në tribunën VIP të stadiumit të tyre, duke bërë që situata të tensionohej ndjeshëm dhe të kërkojë ndërhyrje stuartëve që të qetësojë situata. Siç dihet, presidenti i Bylis, Besnik Kaplanaj, është i dënuar për jetë nga FSHF për të qenë jashtë stadiumeve shqiptare. Meqense ishte pamundur që situata të normalizohej, u desh edhe ndërhyrja e forcave të rendit për të larguar tifozët që ishin afruar tribunës VIP, dhe vetëm pasi u pozicionuar në njërën anë të tribunës, u vendos rifillimi i ndeshjes me 7 minuta vonesë. Nga ana tjetër, Elbasani vazhdon me rezultatet negative, duke u mundur edhe nga Besa me rezultatin 1-0. Një rivalitet tepër i ashpër në këtë grup, teksa mjafton të shihet edhe renditja. Kryesuesit e Pogradecit ka një diferencë me vetëm 5 pikë nga vendi 8, që mbahet nga Lushnja. Pra plot 8 skuadra janë në luftë për kreun pas përfundimit të javës së 6, pavarësisht ndonjë hapi falc të bërë. Për sa i përket fundit të renditjes, Elbasani është duke kaluar një krizë të thellë, teksa nuk ka arritur të sigurojë pikën e parë, duke mbyllur tabelën me 0 pikë në 6 ndeshje. Nuk është se Ballçi na vuri para ose na vuri përgjithësi. Unë mendoj që ishte një ndeshje barabartë ku që para ndeshjes ka thënë që unë mendoj që mund të zgjidhim ndonjë episod. Dhe ashtu ndodhi, një gabim fatal i mbrojtjes, një neglizhencë, edhe shduam. Kemi momente ku luajmë mirë, kur ulim topin dhe kur luajmë shkurt me një tjetër, afër një tjetër luajmë mirë. Luajmë mirë dhe dalim me aksione të mira dhe pasta dhe të rrjedhshme. Pastaj kemi momente shturje kur luajmë gjatë apo kur hym në veprime individuale, aty çaloj. Këto pikët janë shumë të rëndësishme sepse Lushnja është një skuadër shumë e mirë. Ne kishim shumë mundësi të bëjmë në fillim golla dhe të mbarojmë ndeshjen. Në fund u bë goli dhe fituam. Qëndrojmë pak te kategoria e parë edhe në diskutim, duke përfituar edhe nga prezenca e zotit Çobani këtu në panel. Shikoj që nga të dy kampet kanë nisur me njëherë kritikat, status Lushnja, status Bylisi. Regjia do të na ndihmoj edhe me statuset në rrjetin social Facebook në faqet zyrtare të Bylis dhe të skuadrës së Lushnjës këtu në studio. Ja, ky është statusi i klubit të Lushnjës në Facebook. Ky është statusi që regjia e bën me dije edhe për gjithë teleshikuesit. Reagimet kanë qenë të shumta me njëherë pas përfundimit të këtij takimi. Kuptohet që reagimi nga Lushnja është për faktin që me shumë gjasa do të jetë ekipi Lushnjës që mund të penalizohet nga komisionet e disiplinës, nga komisionet që do të marrin në shqyrtim këtë takim. Kuptohet që Bylisi shëndoi në Lushnjë dhe për të ishte një hap shumë pozitiv, por ka gjëra që nuk shkojnë aty brenda. Shikojmë edhe statusin e klubit të Bylisit që kërkon që strukturat jenë më tepër të vëmendshme dhe shikon si shumë problematike çështjen e tifozëve. Theksojmë këtu që stuartët nuk e kanë menaxhuar dot situatën që ndodhi në tribunën VIP ditën e djeshme në stadiumin e qytetit të Lushnjës. Është kërkuar ndërhyrja e policisë, pas ndërhyrjes së policisë situata është shqetësuar dhe ndeshja ka rifilluar me 7 minuta vonesë. Kjo është situata. Zoti Çobani, diçka për të shtuar duke qenë se ju jeni në kontakte të vazhdueshme? Sa për të sqaruar, ajo nuk është statusi i klubit e Lushnjës, është një status domethënë privat në Facebook që kanë hapur menaxhohet nga tifozët. Fansat, po. Edhe nuk është deklarat e klubit. Nuk është një qëndrim zyrtar i klubit? Jo, nuk është qëndrim zyrtar i klubit. Çfarë qëndrimi zyrtar ka klubi Lushnjës? Lidhur me këtë rast, unë nuk kam qenë aty në stadion, po kam marrë dhëna domethënë e nevojshme për rastin. Unë e shikoj çik më thellë, është çik si një veprim provokativ. Domethënë
Edhe këtë do të delegoja ke klubi i Bylisit, se ka rreth një vit e gjysmë, që një vit e gjysmë përpara ka filluar këto ngacmime, domethënë midis tyre dy klubeve. Pjesëmarrja e tifozave në tribunë nuk ka asnjë gjë normale, se janë në tribunë. Por, unë nuk e di se pyet edhe në çik zotin Kuriu, por edhe ky ndoshta nuk është shumë i informuar. Pjesëmarrja e një presidenti të dënuar në stadium, sigurisht që ngjall reagime. Dhe në qoftë se është e vërtet që ai vazhdon të jetë i dënuar, unë nuk e kuptoj se si mundet të lejohet të hyjë në stadium. Dhe ky ka qenë arsye, sipas të dhënave që kam, kjo ka qenë arsye që tifozat në stadiumin e Lushës janë acaruar dhe kanë kërkuar largimin. Pra është të konfirmuar që zoti Besnik Kaplanaj ish drejtuesi i klubit të Bylisit, pra, njëkohësisht edhe... Në djenin time është i dënuar për jetë. është i dënuar nga Federata Shqiptare e Futbollit për mos prezencë në stadiumet në të gjitha ambientet sportive, përjetësisht. Biles gabim ka qenë se nda ditë në drejtuesit e Regjia edhe njërë pamje të lutem nga stadiumi, edhe pse aty në fakt nuk duket nëse ai është prezent apo jo, nga kontaktet që kemi dim që ai ka qenë prezent aty, por pamjet në fakt nuk e konfirmojnë. Kjo është provokative dhe kjo nuk duhet ndodhi. Biles, çfarë ndodh në këtë rast në raport me dënimin? Kur një njeri është dënuar përjetësisht dhe lejohet nga policia të hyjë në stadium, çfarë ndodh? Çfarë dënimi merret ndaj këtij personi? Jo, nuk është vetëm policia në këtë rast, edhe vetë presidenti që është dënuar nuk duhet shkojë, se policia nuk e di. Në rast se ai shkon, ai e merr iniciativën të shkojë. 15 ballshiot në tribunën VIP. Në rast se dikush është i dënuar për të mos hyrë në një stadium, fotografia e tij duhet të jetë prezente në çdo hyrje të stadiumit dhe ai nuk duhet lejohet të hyjë në stadium. Sigurisht, delegati ka ai ka mundë të dëshirë të shkojë të shkojë. Dikush tjetër. Për këtë them, kështu ndodh në botë. E kam dashur që do ta them, kështu që më lë ta them. Jo do të lë. Nuk mund të pretendojmë që të na vinë njerëz në stadium kur ndodhin të tilla gjëra. Dhe veçanërisht kur ne fokusohemi këtu 10 minuta në këtë gjë dhe nuk flasim për gjithë ata futbollistë kategorisë parë, për gjithë ata trajnerë, për gjithë ata tifozë që nuk bëjnë kështu rrëmuje apo jo, dhe ti pasqyrojmë ata, që ne harxojmë drejta juaj. Unë zonën tifozët për jashtë, më padrejtësisht dalin tifozët për jashtë, kur nuk duhet të dalë personi që ka krijuar këtë situatë. Kjo është një nga 30 ndeshjet që janë bërë, dhe nëse ka vetëm një ndeshje dhe probleme, duhet evidentuar, po unë besoj që duhet të rregjuar kohën. Është një rast që duhet analizuar, Po jo, duhet analizuar nga ata që ne e analizojmë ne këtu që kemi pak informacion. Jo, unë thjesht ndrova pak këtu, vetëm duke përfituar nga prezenca e turit, që nuk është thirrur për këtë gjë sot. Jo, s'ka gjë, edhe pse diskutojmë. Po kjo kërkon një tim të thellë edhe nga unë e bëj me kënaqësi, nuk them punën time, detyrën time që të mbroj pjesën e luajtur të sportit. Patjetër, ne i kushtojmë gazetarët kërkojnë të jashtëzakonshme, unë do të kisha dëshirë që të evidentoj e zakonshme. Pra ata që thej përsëris lojtarët, trajnerët, ata tifozë që shkojnë e shohin ndeshje futbolli, jo në kushtet më të mira stadiumet, jo në fushët më të mira, por që japin futbollit jetë, sepse edhe në kategorinë e parë jetë, natyrisht edhe sportet e tjera. Mirë, në fakt nuk është kjo për të treguar anën negative, por duhet parë edhe si një problematik që ndodh në fakt në kategorinë e parë, në kategoritë më inferiore është pak më sensibël ndaj këtyre fenomeneve. Ka patë ndikim ndoshta edhe goli, që u realizuar në minutën e 90. Nuk ka lidhur fare, nuk ka pas lidhje fare me lojën. Edhe në lushje nuk para ka ndodhur të tilla situata. Në pushimin e ishte vetë prezenca e zotit Kaplanaj që acaroi situatën? Sigurisht, ajo e ka acaruar. Aty kanë filluar fyre dhe ofendimet. Është shuar dikush, ka filluar të shajnë në drejtim të tribunës. Në pushim ka ndodhur. Ajo është parë, do me thënë, dhe ka janë ngritur dhe kanë shajnë presidentin e Bylisit, duke ditur të fakt. Dhe ky ka reaguar, ishtë kthyer, biles ka tentuar, biles ishtë drejtuar dhe forcave të rendit, nxirrni njerëzit për jashtë, sepse ky po më ofendojnë, këta po më shajnë, po më bëjnë. Kjo ka qenë ajo situatë që ndërhyri policia dhe nxori njerëzit për jashtë. Por unë po e theksoj dhe herë, në qoftë se ai vazhdon të jetë i dënuar, ky është një veprim provokativ. Provokativ dhe dënimi duhet të marrë ndaj atyre personave që kanë iniciuar këtë gjë. Çfarë qëndrimi mbahet në raste kur personat janë të dënuar në stadiume, duhet parë me kujdes, jo vetëm për këtë rast, por për gjitha rastet. Ky është një veprim me një problem. Se mirë që nga ky, po nesër pas nesër do lindi probleme dhe shumë shpejt do lindi që policia do evidentoj
10 huligan në qytetet ndryshme. Tani, ku ta di unë që kush është huligani? Po jo, kur policia evidenton, e paraqet me foto, me të gjitha të foto, dhënat, nuk mund të lejohet të hysh në stadium kontrollin teknik që bëhet në hyrje në stadium. Kjo gjëja me thjesht në botë, se dhe bota kështu i zgjidh, që ata që janë persona non grata në stadium, normalisht nuk duhet hyrë në stadium, do zbatojnë rregullat. Unë po do të them diçka tjetër, nuk është rasti i parë. Unë kam qenë vjet në Ballsh, në ndeshjen një vit e gjysmë më përpara, kur ishin të dyja skuadrat në kategorinë e parë, në atë ndeshje që ka mbaruar 1-1 dhe pati disa polemika, ky president ishte përsëri në tribun. Po jo, s'ka qenë stadium. Unë kam qenë aty me të. Në ndeshjen 1-1, bashkim të lutem. Po, ka dalë në stadium. Fotografie kanë majt pallatit duke parë ndeshjen. Po pra 1-1 ishi para një vit e gjysmë. Po isha unë me të aty. Isha unë me të, kur shau gjyqtarin që dha penalltin, që bë gol atje, edhe filluan deklaratat edhe në shtyp, për Eugene Gjajën që ishte gjyqtarja. Pastaj ky çift ka historira të mbartura nga kampionati në kampionat, domethënë të tilla. Mirë, këto janë detaje thjesht që plotësojnë, por shpresojmë që mos ndodhin gjëra të tilla dhe mos na njollosin këtë kampionat të bukur që duam të shikojmë në kategorinë e parë dhe që po shikoj që tani që në të dyja grupet ka shumë rivalitet, sidomos në grupin e Jugut ka një rivalitet të jashtëzakonshëm mes gati 8 ekipeve për vendet e para dhe për një vend në fakt të ardhur që vjen në Super League. Mirë, në mbyllje zoti Kuriu, edhe ekipet e moshave të kombëtares kanë aktivitete, një thirrje dhe një apel për të ndjekur kombëtarët e moshave dhe këta futbollistë të rinj që shpresojmë që nesër të jenë në kombëtaren e parë. Po, e vërtet, është bërë disa herë që Federata Shqiptare e Futbollit organizon aktivitete europiane eliminatore në vendin tonë. Një rast i tillë ishte edhe para një jave ku u zhvillua eliminatorët e kampionatit të 19 vjeçarëve, ku ne morëm pjesë në grup me Norvegjin, Ukrainën dhe Slovenin. Jo, Slovenin, Estonia. Tani kemi 17 vjeçarët? Tani kemi 17 vjeçarët. Unë uroj e shpresoj që ne do të dalim banë, sepse janë bërë gjithë hizmetet e punës që duhet për bërë një aktivitet shumë të mirë, por ajo që ne kërkojmë si në skuadrat e superiore, si në kategorinë e parë, është që të paktën moshatarët e tyre të afrohen stadiume dhe të ndjekin ndeshjet e skuadrës tonë kombëtare. Të mbështesin skuadrën kombëtare të 17 vjeçare për t'i dhënë një tjetër frymarrje, ngjyrime kampionatit këtij aktiviteti, por edhe për të mbështetur kolegët dhe shokët e tyre, cilët do të luajnë për ngjyrat kuqezi. Mirë, vim në fund të mbrëmjes tonë sportive, kemi trajtuar disa tema, cilat besoj ju kanë dhënë përgjigje në lidhje me pikpyetjet që mund të keni patur. Trajtuam javën e 9 të Superligës. Falenderoj miqtë të ftuar këtu në panel, të cilët diskutuan dhe analizuan mbi këtë çështje, zotrin Abdyl Kuriu, Artan Shyti, Artur Çobani, Ernest Gjoka, Ylli Shameti dhe Bashkim Tufa. Ju le takim të dielën e ardhshme në 22:05 minuta me Fairplay, këtu me mua, me të tjerë të ftuar e me tjera tema interesante, të cilat do t'i japin përgjigje gjithmonë fair për ju. Ndajemi këtu, natën e mirë, ju lësh në shoqërinë e momenteve më të bukura të javës.